Remegjer avjala para se të ftonë në studio miqtë e mi të aktualitetit politik të javës dhe jo vetëm zonja Zotrinj, dua të kujtoj të gjithëve se sonte ndryshe nga herët e tjera, ndryshe nga javët e tjera, ne nuk do flasim dot për situatën e tensionuar në kufirin Kosovë-Serbi, nuk do flasim dot sonte as për rëmbimin e pengmarrjen e tre policëve kosovar nga forca speciale serbe, Kobra. Nuk flasim dot as për marrëdhënien e tensionuar midis Kurtit dhe Ramës, zonja Zotrinj. Nuk flasim dot as për kësërimet që i ka shkuar ambasadës ruse sonte. Jo. Nuk flasim dot. Sonte do kemi të vështirë të flasim gjithashtu edhe për kapjen e shoferit Ardi Veliut, së bashku me disa persona të tjerë. Shoferi Ardi Veliut që është në burg, ba për çështje kontrabande, gjëra që vivin në Francë, pastaj shisnin këtu një histori që do na shpjegonte Karamuço dhe jo vetëm. Tros muhabeti nuk flasim dot as për vdekjen e Berlusconit, këtij personazhi të pazakon, duhet thënë. Sepse sonte aktualitetin, tashmë ju e dini se është bërë meme gjithandej në gjithë Shqiptarinë, e ka kapur. Ish kryebashkiaku, duhet thënë, se ishte kryebashkiak deri sot mëngjes, ai ka thënë të rëqe, pasaj shkarkuan nga Këshilli i Ministrave, i Kuksit, kryebashkiaku i Kuksit, Safet Gjici. E ka kap gjithë aktualitetin Safeti, po me çfarë do thërë ju me një video plus 16. Është bërë ai shumë meme, sa i do kuptoni sonte, do jemi për pak më shumë se një orë, me katë të ftuarit e mi, Curi, Curi, Kulla dhe Karam. Zotrinj që më erdhë sonte, më vjen keq si e lajmërova para se të vinit ju. Aktualiteti na shpëton sonte sepse një kry aktualitet ka ndodhur, Safet Gjici, i cili është kapur, ka rënë pre e një video plus 16, ndërkohë ka plasur nami në rjet. Safet Gjici duhet thënë i cili është duke përjetuar një dramë në jetën e tij familjare dhe intime. Ç'të thuash? Është e keqardhje në thelb. Unë gjithmonë shquem që më vjen keq për njerëz të vuajnë në tilla raste. Ndërkohë, më interesante është që e ka kap spaku këtë punë. Ty t'i hasë, po pëse spaku? Këtu nuk dojmë të kuptojmë sonte. Ndërkohë, shikoni disa nga foto që kanë ndarë në rjetë. Ja, Ledio e ka për shumë një për spaku, Ledio që pashtë që ishe shumë interesante. Ne na vjen shumë për të qeshë sot, po në fakt, kër e mendonë, Ledio, mund të më lezosh pak se e kam lartë, të lutem. Po, kur mora detyrën në fillim, më thanë se do hetoj krimin, por në fakt po hetoj... Dhe kemi fshirë. KDN. Një fjalë që fillon prapë me K, zonja Zotrinj, por ne për arsye se është ora 9 e pak, nuk mund të vendosim dot. Kjo janë meme, sigurisht nuk ka thënë fare Dumani këtë, po që fantazia e njerëzve në tilla raste është e natyrshme. Gjetje është, do të thënë që është gjetje. Ndërkohë kemi edhe këtë këtu. Bill Clinton dhe edhe Monika Lewinskin, për gjithë ju që keni jetuar atë kohë, duke qenë vitet... Safet Clinton. Safet... 95. Ka qenë viti 95, po. Ka shumë kohë në fakt, ku me ndonë të një ka mbi, sa i bje, 27 vjet. 27 vjet. Historia e famshme e Bill Clinton dhe Monika Lewinskin, i cili u akuzuan atë kohë, kërkua dhe impeachment, sepse akuzuan... Së përshifë e fëtyrën. E akuzuan që në fustarin e Monikës kishte gjurmë të lëngut të Billit. Edhe a i fakt e pranoj. Djegje me cigare. Djegje me cigare. Jo, lëngje trupore dhe Billi e pranoj. Sper, ne ta themi se nuk është ndonjë është fjalë shkencore. Po mirë, në regull, për të qënë më elitar. Jo, shumë mirë, po. Ka pas edhe një akuz më tepër, që ishte për dhunë seksuale, sepse e thua që në trupin e saj janë gjetur shenjat të djegjes cigares. Në trupin e Monika Lewinskit, në organin gjenital. Ajo është orientim seksual pjesë e sadomasos, po ky skandal për shumë të pak të Bill Clintonin e ngriti në detyrë. I dha më shumë farë, po të përdoret si shduhet, personin e përfshirë në skandal nuk e rëzon, po e ngre. Duke qënë Safetin, do shta nuk e ka staturën e ja kjo, pa kjo është një nga fotot, se ne kemi të sot që mos e japë ma të video. Dhe për arsye se nuk jetë... Dhe Fatos Nano nuk doli keq në momentin që ndodhi ajo. Vetëm mos flasim gjithë një koçuriste se nuk na kap Ledio. Harë dhe nuk dëgjojnë. Atëherë do bëm bivendosje. Jo, e kam fjalën më ndiq pak vetëm që kur mbaron një fund tjetri.
Po thoshja që ke vendosur sonte që mos të japim videon e. Do të thënë Ledio mund të japi, po mund të japi të mbuluar komplet fusho. Është parë. Po është parë nga gjithë dynjaja dhe aq më tepër në ekran mbi 500 mijë shpërndarje raportonte WhatsAppi. Është llaktar. Tani unë deshta thoshja vetëm ka gjë që në fakt zeh thoshja miku sepse nga që u futën shumë zëra njëkohësisht dhe mua miku tani. Po ajo që do thoshja është kjo që debati më i madh atëherë në atko me Clintonin mbaj mendun, në media u bë që a quhet a konsiderohet seksi oral tradhti apo jo. Sepse ai pranoi që po kam bërë vetëm seks oral. Nuk kam kryer marrëdhënie, nuk ka penetracion thotë fare, nuk kam marrëdhënie seksuale, vetëm seks. Është pyetje e madhe, për shembull, est-ce que succès se trompe? Po shi pyetje që u bë, domethënë, vajti deri në gjykatë kjo. Oral, po. Vajti deri në gjykatë dhe quhet tradhti apo jo. Po, edhe kjo është interesante dhe u bë dhe sondazhe shumë, u bën sondazhe atëherë. Tani sa të gjithë ne nuk e dimë është i martuar apo jo. Nga sa kemi marrë vesh. Gjykata e lartë në atë kohë përmendi termin i ri improper physical relationship, që do të thotë marrëdhënie. What are you talking about? Yes. Marrëdhënie fizike jo e përshtatshme. Pikrisht po. Nuk tha marrëdhënie seksuale. Nuk tha marrëdhënie seksuale. Nuk ra dakord. Tani ne kemi këtë pyetje sot, kjo që ka bërë Safeti, a quhet tradhti apo jo? Po është pak më pas. Varet nga këtë vështrimi. Jo, po ky është debat i madh, ne nuk do të gjejmë të vërtetën sot. Duhet të kujtoj që sonte asgjë në fakt do të kujtoj, sepse vetëm një gjë për cilën do flasim është kjo, plaset pyetja para ne. Dikë për mrokullën sepse më është orientuar dhe nuk po gjej dot duat rokitjet. Se po si kam un këtu, djali që ketë ja ti haron. Atëre video plus 16. Bie pre Bill Clinton i kuksit e kemi vënë titullin me qëllim. Po Monika Lewinsky kush është? Siç e kuptoni, ndërkohë që ju jeni të ftuar sonte ndysh nga herë të tjera të dashur zonja zotrinj, miq dhe mikesha, çuna dhe goca të rinj, jeni të ftuar sonte që në atë numër se ulaj shikoni atje. Duke qenë se është i vetmi emision sonte që ju mund të premten, që ju mund të reagoni, dërgoni një mesazh para të shkruar në WhatsApp te numri 068 20 02 868 ose 068 200 28 68. Dërgoni mesazhin tuaj sepse na intereson shumë mendimi juaj lidhur me këtë histori. Dërgoni në WhatsApp, ju lutem, pa humbur kohë dhe unë do mundohem t'i lexoj në një moment gjatë emisionit. Atëre, bie pre Bill Clinton i kuksit, po Monika Lewinsky kush është? Po fillojnë nga kulla. Kullat i sapo je kthyer në fakt nga një samit në Presp, në Strug. Në Strug, më fal. Samiti i Prespës në Strug. Po. Edhe kjo çudi e madhe kulla tani se të kalojmë nga Safeti te ajo, po pse duhet që samiti i Prespës të bëhet në Strug? Sepse Struga është një qytet që drejtohet nga një shqiptar prej vitesh dhe është një qytet me të dy komunitetet dhe Samiti i Prespës i ka hapur, domethënë marrveshja e Prespës i ka hapur rrugën Maqedonisë drejt BE-s dhe kjo kanë identifikuar. Po pse zonë pres pra Samiti? U bën Strug sepse kanë identifikuar Strugën si një qytet tipik ku të atëherë ta quajnë Samiti Strugës kulla. Samiti për marrveshjen e Prespës në Strug. Po s'është normale pra. Po kështu pra quhet. Ti ke një gjë tjetër më fal që po ndry. Po. Që është më jo normale se kjo. Është manastiri i Zvërnesit që gjendet në lagunën e Nartës. Po, po shi sa bu nga Safeti, nga Safeti gjithë video seksuale. 60 tani shikoj se u kaluam. Ka sheku që zihen Narqotët në Zvërnesiotët, pse manastiri quhet i Zvërnesit, ndërkohë që gjendet në mes të lagunës së Nartës. Gjithë gjërat që janë në mes, një moment sa tua kryen probleme. Po, çdo gjë që është në qendër. Çdo gjë që është në mes. Shumë në mes këmbëve. Gjithçka do të ketë një moment sa tua do të kesh patjetër një problem. Aristoteli ka folur për mesin e artë, por është diskutim tjetër. Kulla, je mërzitur sonte që tu prish aktualiteti? Po jam, gojë mërzitur. Po mi si do bëjmë të kalojmë të kullatë busjesh është pak të lutëm. Do të kalojmë për shumë. Atëre po e fillojnë gati. Në samit kur filloj... Jo, kulla, se s'kemi kolle, dhe samitin të lutëm. Kur filloj të qërgulloj video, pa? Në samit kur filloj të qërgulloj video... U prish samiti. Vini dhe pysi njerës, por e kush është ky? A pra, se përndaj të hapa mua për. Edhe unë pastaj duhet i tregoja se kush ishte ky. Pra, se kishe më njeri më dhja fanat e samiti. Jo, kishin, po kishin tërko, kjo u bëllaj, më kupton. Per, tani kulla, ne e bindur që ti si shnjep gjithë dynjan, se rruga jote është aq e larmishme, ja e bindur se shkam parandjenj, ka rrezik ti të jesh ulur një herë në jetën tënde me Safet gjithë. Jo, më shumë se një herë jam ulur. Jo. Atëre ky na duhet, ky është shofimi ekskluziv. Shiko, Safeti është një njeri që vjen nga biznesi, dikur ka qenë shef i sekuritisë të vetmes fabrik tulla që ka qenë këtu në Vorë, në të kohë fazën e 90.
Më vonë ka zhvilluar një biznes të vetin familiar me çështjet e sigurisë dhe ka pas një polici private. E ka zhvilluar, ka hyrë dhe në biznese tjera, ka mbritur si biznesmen i suksesshëm, edhe është marrë dhe me sport dhe drejton ka si president klub futbollin e Kukësit. Po, me çfarë biznes tamam? Po me disa biznese, tash biznesi i parë ka qenë kjo kompania Securities. A, me security, do më thëmë, ka pas polis privat. Po, po, dhe shumë të rëndësishme, një nga më të rëndësishme, ashtu. Dhe pastaj ka vendosur të merret në politikë, po tani duhet të them diçka. Nami me mesazhe. Tani duhet të them diçka. Deri dje Safeti ka qenë një biznesmen nga shumëtët që ka hyrë në politikë. Nga sot, Safeti ka rastin që të bëhet politikan, sepse mësoj çfarë është politika. Intrigë, kurth, seks. Edhe kjo, lojra, rënje, por mund të përkthehen edhe në ngritje. Pra në që se do dita... Mendoj që Safeti do ka fuqin. Po të, të marri spin doktorin e dur, tani ngrihet. Në këtë moment bëhet më rëndësishëm nga çka që... Safeti mund të hyrë në kuvendin e arshëm dhe të bëhet deputet me votat e atij populli që po prit pa pas ta bisedosh nano në momentin që i ndodhi atëherë që u nda nga e shoqja. Po si ishte skandal ai? Jo, jo, në një lloj mënyre ai u shit për skandal. Jo, jo. Dhe pikët e Fatos Nanos politikisht u ngritën shumë, u shit për skandal në atë moment. Ti skep se shkon te Arian mos e shikoj me sytë e sotëm. Në atë moment kur ai u lidh me një kulla duhet ta di më mirë, se ka qenë edhe këshilltari Fatos Nanos. Unë nuk e besoj që në atë moment u prit shumë mirë nga qarqet politike. Ai u shit pati sulmet, siç pati sulmet dhe Rama. Po prapë nuk ka asgjë të gjë, ti me Ramën që u kap me foto nudo. Unë them që ju shkoj edhe gjithësit për... Edhe ju rritën pikët, pa nuk është puna atje. Problemi këtu është thjesht që aji ka bërë zyrë. Po, këtu është çështja penale tani. Në zyre kishte bërë. A, bro. Dhe këtë... Bill Clinton në zyre në vale ma dhe. Po, ishte president dhe ishte i fuqishëm. Po, këtu është çështje, këtu të ashtë duhet në shpjegojnë... Ja, po, një sekundë, pas të dhemi atje, do mbani një linjë. Po. Pyetja që kam bërë në atje, është, nuk është kush është Safeti, sa të pyetja një mbrapa, pyetja është Monika Lewinsky kush është. Kjo gota që thonë që vet Safeti, po të lexosh deklaratën e dorëheqjes Safetit të gjithë sot, disha thot, ndjes të thellë publike, thot çdo kujt që sot ka para të material të shëmtuar video, pasi fushatet e përballjes thot Safeti, jo të lehtë me kundërshtarët e mi, etj, të cilës pas të cilës të rrezova fituesot, sot fatkesish unë ra shpreh një kurthi të përgatitur me detaje nga njëta dorë njerëzish me cilët u përballa në zgjedhje. Pra Safeti sot akuzon kundërshtarët e tij që kanë bërë këtë gjë. Pra ne tash që tani ka filluar të kuptohet çfarë është politika. Këtu do kemë vënë për Karamuçon, sepse Karamuço sot ka ardhur i përgatitur si është filmuar Safeti në zyrë, me çfarë kamera, me çfarë cilë teknika janë përdorur. A është kjo vajza e futur apo jo, po unë nuk i futem këtyre dolë specialistët. I arritëm të bëjmë në një fond tjetër të bëjmë thonë në një fond tjetër thos Safeti të pis atë që se bën dot me votën e kuksianëve. Pastaj thotë, jam shumë keqardhur për ngjarjen dhe jam më si i qartë se në këtë situatë nuk ka vlerë asnjë sqarimi. Prej disa kohë është Safet Gjizi, unë kam marrëdhënie intime me vajzën e fjalë, por sigurisht nuk kam asnjë justifikim për atë që ka ndodhur përvarësisht se i rënë në kurth. Thotë kam pas prej kohësh marrëdhënie intime. Këtë se kuptoj, unë çfarë do thotë? Ja, ka pas një marrëdhënie që zgjat prej disa kohësh. Jo, ta them unë, ta them unë. Jo tani, prit. Nuk mund të jem unë njeriu që punon në atë zyrë shteti etj, dhe pastaj në fund thotë Zoti ju bekoft të gjithë vetë. Tani, kush është kjo vajza? Dim gjë apo ta kalojmë? Se di se unë sa erdhë të thash nga studio. Ti digje, Karamuça, digje kush kjo vajza? E më ka pas dy informacione sot, ende të pakonfirmuara, s'paku e di. Sa pëlqen kjo seriozitet tani që flasin për të. Po, një informacion është që është një grua rreth 40 vjeç. Tu je si më re mor Karamuça? Është 40 vjeç. Është nga Berati. 40 vjeç? 40 vjeç, nga Berati, jeton në Durrës dhe ka një biznes. Ndërkohë që ka dhe një variant tjetër që shpunojnë se një prej institucioneve në Varsi, një kopshi, mos gaboj, në Kukës, po edhe kjo është pa konfirmuar. Edhe, këtu janë hipoteza thjesht ose të konfirmuar. Janë dy informacione që vinë nga burime jo zyrtare. Por me origjinë nga është kjo vajzë? Berati. Nga Berati. Po kjo, ti thua është 40 vjeç e i bindur për moshën? E kanë nxjerr një deklarim më zhbërë sot dhe kanë nxjerr një njoftim. Policia? Media, po, është nxjerr një njoftim sot. Nga policia, jo? Nga prokuroria. 40 thuhet edhe ato inicialet, po. Inicialet cilat janë? Unë s'do të merrem vetë, po të kisha nuk do ashtu, po. S'na, a, emri vetëm. Me a fillon? Tani dëgjoj, ne nuk dim gjë, kullan do të rastet do dim më shumë. Jo se këto do na çojnë drejt faktit nëse është konsumuar një vepër penale apo jo.
Po pse shqipje ka penale? Ka një, ka, po, nëse kemi tani për ta thënë, për ta sqaruar. Jo, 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 nuk kemi tani. Jo, nuk kemi tani. Ajo, atëre dëgjo. Çuri, do gjithë kjo pyetje për këtë Monika Levizki shqiptare? Po nuk e njoh, nuk kam. Nuk kemi dhe Çuri. Jo, mund të kem ke fabula që kam. Ja fabula po jo, jo, them. Tani këtu jemi te përgjithshmja, nuk kemi futur akoma atë pyetje speciale. Nuk kam. Çuri, kam shumë mesazhe nga Berasit, më thon sigurohuni mirë se na turpruat qytetin. Nga Berati. Po se s'kemi name të tilla në qytet. Po se turprim qytetin, më çka bëre? Po ti e marrin personale me Beratin. Ai ishte një akt normal fare, ai ishte akti më i në bo, ai do të thënë, ai që kanë dosë sot nuk është fare skandal, se ata e quajnë video skandal. Po identifikohen një herë qytetet në të tilla raste. Çdo qytet, sidomos qytetet që ndjeshin. Të gjitha ka varja, të gjitha këto kur thuhet ndonjë gjë për shumë hop, ka vajsi të reagojë me një herë. Po më thon që sigurohuni, ju lutem, sepse ndihemi keq që na është përmendur Berati. Ore, ne një herë nuk kam nuk kemi ç'është gazile më. Ne nuk kemi prova fare një herë. Jo, absolut. S'kemi provë. Jo, jo, janë akoma të biles edhe prokurorët janë shumë të rezervuar, sepse duhet të sqarojnë fillimisht rrethanat. Po pra. Nëse është punojnëse apo s'është, është e provokuar si ngjarje apo jo, sepse keni parasysh që nga një herë nëse është e provokuar mund mbaj përgjegjësi penale dhe ajo që i ka bajtur. Tani, mua më thon nga Durrësi tani, dikush që njohin për zgjuajtje të përdorimit, që është me origjinë nga Berati, por jeton Durrës për vitesh. Pra ka një origjinë nga Berati, pra. E pra, po jeton në Durrës. Po, prej vitesh. Dhe nëse kjo ka qenë vërtet e dashur. Dhe ka pas dhe video të tjera. Më thon tani nga Durrës. Nëse kjo vajza është vërtet e dashur e Safedit, i bie që shkonte në Kukës her pas here apo jo? Të se di. Ai tepër me rrugën e re Kukës tani sa është? As një orë gjysmë. Mund shkonte edhe Safeti në Durrës. Jo, jo, pas është në zyrën e Safedit tani. Po, pikrisht mendi, po. A një orë gjysmë, dy orë pa një çerek, më duket. Po, më duket se ishte në Skënderbeu në momentin që ata bënë atë punë atje po i shikonte. Le të zili edhe njëra të lutem, le të shohim, duke se ishte Skënderbeu, ishte, më duke se ishte një statuë. Ishte nga mbrapa, po po ti je i vëmendshëm, është ke pjesa ndërmjet të dyve, duket kam përshtymin gjatë. Është një kështu e Skënderbeut, ë? A le të ta dallohet kjo foto? Ja ku e ke? Po ta shohësh pak sipër. Do kam lash dreqin. Është flu atje, ke pjesa flu që janë duart, pak më sipër. Pak më sipër te rafti i dytë atje, është koka e Skënderbeut. Po zyrë shtetërore është normal që ka flamuj. Ka... Jo këndi i fotografisë që diqëm që... Tani t'i gjonë, se unë do t'a them tani, sepse interesi shumë i madhe, unë shofë që për më mbush direkt i inboxi me mesaje, unë do më dojmë dhe lezojt disa sigurisht që nuk kemi mundësi të komentojmë, por janë dikitat pa konfirmuara këto që thuen. Gjishka, vetëm i gjështë që diqëme, sigurisht... Vetëm por... video është konfirmuar. Edhe portretin, se portretin e kam parë të vajzës që ka qenë hapur në gjitha, nuk ka pas censur. Jo, jo, jo. Shka pas censur, unë kam parë fytyrën e saj në çdo portal. Ashtu që miqtë mi, të betohem, e kam parë në 10 portale, portreti, e kam parë fotografi me... Të pa përgjeshme e këta që nëzirë. Po pra, me njerës të ndryshëm, unë nuk e di këtë gjë, po mund duke që diqme shumë. Unë për shumë nuk duke nëzirë e kur. Mos është bërë hapur kjo histori tani, nuk kam... Jo, jo. Shiko tani, shiko që më vjen mua tani që prap hynë të kë, janë të gjitha hipotezë pista këto. Nga video më thonë, dhe këtu tani po flasin ekspertët, që e kanë studiuar mirë videon, kjo me siguri do ju interesojnë. Nuk e di, kullës, karamushë, nuk e di, dohe. Nga video në kuadrët të këndvështrimit mjekologjor dhe psikologjik, u identifikuan këto gjetje. Nga video, që se ledjo e nëzirë në... Jo, ledjo, që se mund është video nëzirë, nuk ka asë problem, vla, video, se të nuk duke të gjithë. Jo, jo, të në fushë mbuluar. Jo, me të mbuluar, pa, me fushë, me fushë, po, po. Ka disfunksion ejakulativ, thonë, është këndvështrimit mjekologjor, ka disfunksion ejakulativ, po unë nga që jam frankofon të e them ejakulativ, në fakës ejakulativ, ejakulativ është po, procesi derdhjes. Po mirë, po këtë moment... Ka disfunksion ejakulativ, sepse nuk bën do të derdhje të plot dhe të menjershme, thonë ekspertët. Po ajo s'kuptohet se është fluat. Po, një sekundë shurek e gabim. Po, a, ta e kam parë, a, ta e kam parë. E kam parë jo flu, pra e kam parë tamam. E kam parë tamam, okej. Ka çrregullim. Pyeta se nuk e di. Prit, ju lutem, dëgjoni me vëmendje. Kjo është pika e parë. Pika e dytë, ka çrregullim të libidos, sepse sforcohet me përqendrim të lartë dhe shtangim muskular për orgazm. Pra, ka një sforcim ai atje, dallohet, po ta shofësh, ka një sforcim që... ka një... Prisë sekond, thonë, ka tiparet e çrregullimeve të personalitetit narcistik dhe pervetik është pika e tjetër. Tani, unë kam nevoj për... Kam nevoj që se mundeni, ju lutem, ka mërë që aflojnë nga ty, sepse ti e kriminolog, kriminalistike, profesor në fakultetet e drejtësisë. Kriminalistike merret me gjithë aktet mjekologjore.
Në tila këte, beson këte i lezova unë? Kjo është një profilizim që bëhet nga... Po partijet e nga specialisti e shofi video me detaje. E bëjnë mjekët këtë, kjo është informale, së është zyrtare. Informale, shma informale, pa tjetër, së diskutohet që është informale. Bëhet mjekët, por dole analizat tjera. Jo, jo, me pik në papë shumë tjetë, dakori të ka disfunksionim. Ka disfunksion ejakulativ. Kjo ka që një tani që të qilërojmë që nga këto, e para kjo është një tragikomedi e madhe. Se ka tragedi dhe komedi brënda. Tragedi unë s'ho fare. Të shkirojme ka për shqiptarët ka. Jo, jo, fare. Tragedi është ku ka vdekje. Jo, ka vetëm ka qeshur sot. Ambienti është problem aty. Draft, sepse aty janë përdosur simbolet kombëtare, institucionet e shtetit. Kjo është janë përdosur, o Karamuzi? Sepse është një akt. Qarë akti është bërë? Akti, është akti minë aty shumë botë. Jo në zyrë. Ati e mori erdi më Karamuç, ati e erdi më burë. Jo, në zyrë. Që nga autoriteti vetëm në zyra dhe në fronë janë. Jo, në zyrë. Edhe aty është mbi fronë. Tani, unë kam gjykimin tim për këtë histori. Të shion më tepër në zyrë. Në çdo vend tjetër të ndodhte ajo, pastaj ishte një gjë komplet personale, private e tij. Ore, fati i keq i Safetit thuaj se të gjithë për zyra e bëjnë. Okay. Fati i keq i Safetit që i bën, gjëman dhe i futën kamerën atje. Sepse të gjithë ata që më shohin tani janë mbi dy dhe thonë bravo Çani se kështu është. Më thoni sot një pushtetar që ka këllqe, që nuk e bënë zyrë. Jo vetëm kaq, po gjithë pushtetarët kanë filluar po krefi zyrat. Dhe shumë i bëjnë. Kur ta shpegoj... Se më mirë në zyrë, se sa në hotel, që doju, e, doju mirë në erëzile për hotele. Kur ta shpegoj... Kur e mendon, pra mi disë dy të këshijave le themi në fanjësa, si në të preferonin publiku? Në zyrë ku je imbrojtur, me roje me të gjitha, apo në për hotele, të lini nam, më thu e pak, Karamuçi. Zyra e shtetit i përket shtetit dhe popullit. Po nuk po themu që duhet bërë pa tjetër. Nuk i përket shijeve seksualeve të drejtuesve që janë të përkohshme. Por shije seksuale më burisht ajo? Tani, nëse ne, si qytetar, taksapagus, i blejmë gjitha ato orendi të zyrës shtetërore, nuk i blejmë për të parë ato gjëra që janë bërë aty. Tani, mos bësh shumë moralistin e madhun, po ajo nuk shkon të kaq. Tani, në lidhje me mjekësinë ligjore. Jo, më lidhje me këtë më vase, kjo nuk është kopë. Një debat që ka qënë sot, ajo pika e parë që më të... Disfunksionim e ejakulativ, pra do më thënë që aji nuk është dedhë plotësisht. Nga pipame e mjekësis legjore, gjithë debati që ka qënë sot nga mjekët, ka qënë nëse ka pasur dy momente, apo një moment të... Pra mjekët e kam bërë debat, sot. E, është bërë debat, dhe si rezulton, pra... është bërë debat jo vetëm si mjekë, edhe si bura... është prishur me dy kohë apo me një kohë? Edhe si andros, edhe si bura. Androlog, po. Një vetëm një androlog ka që nësot, do të themu në që ka thëmë, pëstaj. Okej, bravo. Një androlog e me një që Shqiprinë. Një dhe gjithmonë, në këto mosha fillojnë dhe preken nga disfunksion. Safeti ishte dhe gjyshë, dhe më ka dhe nipër. Êshtë në andropauz. Një dakor tani, që mos i hymë shumë. I ka filluar andropauz. A i nuk duke fa në andropauz. Jo, si pashtë të andrologu. Lëre të shkënë. Nga ana shkënëcore. A i ga mënyra si lëvise. Nga ana shkënëcore. Nga i shtrënguar a i shumë, pra se është në andropauz. Po jo, po se seksi oral është që i vështirë të suri tani. Nuk të kesh dhe ejakulacion të plot me seksoral ti, disa kanë më shumë. Ose ajo duke të mjeshtë e nivellet lartë. Disa kanë më shumë në seksoral. Na jetë një kafe të pak nëse në e thave. Kafe për bone, ej! Të mbledhim zemrë. Hytë në oshin mëndje kjo Safeti, ma të shumë që në gjedi, ma. Një janë të një se në o ashtu gjaku, ha? A këra më qohë? Pra ka disfunksion. Ka disfunksion. Ka disfunksion. Prishi është me një kohë, po a me dy kohë. Se me që the, është bërë me dy, më the, është bërë... Dhe gjo. Ka i busjeshe, po, ne du t'jemi serios në të pikë, ba se jemi... Jo, unë jam shumë serios. Jo, jo, ti po, po... Unë po fjasë... Dhe gjo publikun dhe publikun që është i eshtu, sot po reagon. është një moment i vështirë, po, që po kalohet nga disa, ndërkohë që shumica tjetër po e merë me shumë humor, me sportivitet. Kaloj këto, më thonë, le të rindë kjo, ka disfunksion ejakulativ. Nga pikpamja shkencore që po, ka. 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 Dy, ka çrregullim të libidos, thonë mjekët, sepse sforcohet me përqendrim të lartë dhe shtangim muskular për të arritur orgazm. Që do të thotë, si pas tyre, nuk është një marrëdhënie e prirur drejt ndjenjave të forta dashurisë, pra nuk ka kimi, po është thjesht mekanike, dhe prandaj ka munges libido. Edhe kjo është e vërtet. Dhe treta, ka tipanat e çrregullimit të personalitetit narcistik dhe pervetik. Çto më thon kjo? Artistik është kur ti do të ekspozohesh të... Pa ishte dinte që po filmohet, tani, mos e zgjo. Jo, jo, fakti që ekspozonte deri diku... Organin e ti se kuar? Zyra, pa tjetër. Po ku po ekspozonte, më vetëm, a i me do të gjishte vetëm atë? Zyra nuk është ambientin tim.
që ta marim tamam. Nuk është ambientin tim, ku ti mund të ekspozohesh, trishë, qlishën, mi qëtë. Fakti që ai e bën aty, me drejton mjekët që mund të ketë edhe nga këto çrregullime, po tani këto janë gjëra që... Pra, pushtetit të jep dhe libit. Aludojnë pa tjetër. Po, sepse... E jep atë. Ky thotë që mund shkonte edhe në banjo, por e ka bërë sipër tavolinës, sa diku është pushtet. Është pjesa që s'të kapi dot ku, sepse kur futemi kështu ledja ka të vështirë të mes duket ti ashtu dhe nuk e di. Pra, Karamuça thotë që mund ta bënte edhe një mjedis tjetër në zyrën banjo, për shembull tualet, por e bën sipër tavolinës ku është pushteti, se aty ushtrohet pushteti. Këtu tani do vitet surri. Në tek karrigja. Këtu do vitet surri. Ajo shpjegohet. Një sekondë. Ja po një sekondë atëre. Sepse për shpjeguar të Karamuça të falenderoj për këtë sqarim që na bëre. Unë më duhet të kaloj pa tjetër? Jo, pas të kaloj pa tjetër, do japë fjallën Çulit tani, për lidhë me këtë pyetje Çulit, që si ashtu, pra, para se dikim nga kushë Monika Ledinski, ose letë kaloj me pyetje tjetër Ledio, sepse është prape përgjishme. Jepi Ledio, pyetje nëmër 2. Çuli, si pas teje, ti e beson sa fetë gjithë një thotë ma futën kundështarët? Dhe pasaj për të më thënë diçka lidur me këtës mjeko ligjorin, si du duk ty? Jo, unë kam i perceptim që përbënda dhe boshtin dhe temi të këti skenarit të sotëm. Që kjo është një revolucion i madh për të rëzuar... Jo, prit, nuk jemi të pjesa e dhe si shumë regjizori, jo, të lutem. Unë e besoj që këtu ka i komplot. Pra në qofë ti më pyet, a ka një komplot? Po, kjo pra është pyetja, kush ja futi? Këtu ka një komplot. Këtu ka një komplot i cili... Kjo është komplot, diskutohet se kamerën se ka bënë vetë sa feti shkrete, kupton? Një komplot nga pjesë të opozitës shqiptare. Nga pjesë të opozitës shqiptare. Se ruajnë nga të vetë, thonë, nuk thua ruajnë nga kundërshtarë. Jo, është vërtet, po unë besoj që këtu ka qarqe në Partinë Demokratike, cilët e njohin shumë mirë Kuksin, dhe njerëz janë nga Kuksi brenda Partisë Demokratike, të cilët kanë ditë edhe pikat e tij adopta, kanë ditë edhe ku mundet që ai të ngacmohet edhe të jetë i vulnerabël, edhe kanë goditur në shenjë. Pra është një komplot që ka brenda dhe arsye financiare, por që ndodh nga segmente përmuat Partisë Demokratike. Bukur, Çuli, kishit diçka për të thënë se më vurare që ishte kishte dëshirë të shtohet diçka të momenti fisë Karamuçës. Jo, aty kishte vetëm këtë pjesa e arritjes Nirvana, starti për të arritur Nirvana ka gjithmonë një ngërç. Si e bëhet? Sistem për çfarë? Jo. Starti për të arritur Nirvana ka gjithmonë ka një ngërç. Ka një ngërç. Po, është. Jam më duhet kjo pjesa aktoriale kur e bën kështu dorë. Po, sa starti për të arritur Nirvana pra është momenti që ai momenti që kap qiellin, të kapësh qiellin, të kapësh të fluturosh në qiell. Edhe me sekret moral, duhet të thënë që duhet të jetë femra që e bën. Në këtë rast do të jetë një mjeshtre pa parë që të arrijë në atë Nirvana me mashkullin. Normalisht po. Se si nuk është aq e thjeshtë për të arritur në Nirvana që kollaj, ëh? Do të jetë mjeshtre pa parë, jo. Nuk është kollaj. Nuk është kollaj. Ka, po janë të rralla shumë që arrin ta bëjnë mashkullin që vjen Nirvana pas forcim fare. Ka, po kjo është debat tjetër, mund ta bëjmë po doni ju, po s'është momenti sot. Jo, mbas rreth 12 mund të bëj. Jo, po s'është erotik ky debat fare, kjo është shkencor i gjithë. Është llaksari, është vetëm. Jemi vetëm në shkencë këto momente. Pasat vitë pyetja kush sa fet gjithë se kulla nuk e mbaroi. Zoti Curi, filozofi në këtë rast, ose psikologu, që kishe për thëmë për të mjeko ligjorin, po shkurtimisht të lutem, Curi? Jo, aty vje rrë dhe... Se më të gjarjan, është një antrolog të që... Se për parë që të da thëmë pas pakte. Përveç opinionit antrologut, që mendojnë që Safeti ishte në andropauz, pra kështë probleme me ejakulimin, rast ishte dhe të kompleksi Freudit me që do të bim shkencë. Vetëm të shkesë. Vetëm mos qesh të lutem. Lutem, jo. Ti qesh vet. Ti kur e ke pislikun mend je qesh vet për para. Se kam ka pislikësh në Brilande, ka pislikësh. Atë momenti se mban dot ajo më bën po. Do të thënë Freudi thotë që gjithçka që bën njeriu në jetë ka lidhje me komplekset e tij seksuale. Edhe Jungu pastaj e plotson, nuk bie deri në fund dakord, po sigurisht ka një pjesë seksuale te njeriu dhe për sa i përket videos në fjalë, do të thoshte kush ja futi që tërim korrekt pyetjes që kemi në ekran, ë? Dhe njerëzit reagojnë por kush ja futi? Kjo është e thjeshtë. Çuli thot, Çuli beson Safetit, është në tezën e Safetit që ma futu kundërshtarët. Ata që s'më mundë të do zgjedhje, më mundun kështu. Ai, ky është thelbi i Safetit sot. Shikoj, ajo është një video që është bërë me qëllim, domethënë nuk se te teknikat e përgjimit do lë Karamuçë nëse ai është specialist. Po vetëm mua një gjë më bëri për shkak. Ti politikisht mendon që apo kundërshtar? Ai në moment shikon nga kamera, kështu që ajo e ka dijenin që po filmohet ose është e filmuar. Jo, jo mos ja fut kohë. Po ajo gosa shikon direkt në moment objektivin e kamerës. Ua, pra. Edhe unë kam vërej gjë tjetër. Ytan pra. Kështu që ajo duket që është pjesë e lojës. Dyshohet, supozohet të paktën,
Vetëm që e kanë rekrutuar ata. E kanë pasur e kanë rekrutuar ata. Po besoj se tani shumë... ne hipoteza po themi, ëh, kush po themi që ne po themi hipotezë. Një herë të ka rekrutuar dhe herë tjera, ja. Si si kullas si që kjo? Kush të është parim spionazhi ky? Kush të rekruton një herë të ka rekrutuar dhe herë më përpara. Po ç'lini ka kjo me kontekstin që po flasim, me ngjarje. Pra që ka shumë si që të kanë rekrutuar dhe herë të tjera më përpara. Po pse ka qenë rekrutuar një herë kjo vajza? Po kush të rekruton një herë të rekruton edhe më përpara, ora, nuk është herë e parë që bën këtë gjë. Prapë s'po më kuptuan, flasim në rastin konkret. Ti e njeh të vajzën kush është, ti nuk e njeh. Jo, më shkruan njerëz nga Durrësi tash që e njohin dhe po më thonë që ka ka qenë rekrutuar edhe përpara. Po. Dhe sa fetë e din tek këtë gjë? Këtë nuk e di. Nëse e di, ai si e ka ditur? Fal, fal, lut. Apo thuaj, këtë nuk e di. Burim edhe në fund ja gjithmonë. Na vazhdo. Shu. Jo, ska lidhje po. Jo, isha në pjesën e hetimit do shikohet të gjithë veprimtaria. Po ajo që thot Çuri, mfal. Pra isha duke thënë që aty vjen re disa komplekse dhe freudiane, pra që çlirimi seksual i personit në fjalë nuk ka ndodhur plotësisht. Pra njeriu kalon në disa faza në jetë. Pra ti të duk raporti mjeku ligjor? Raporti mjeku ligjor nuk duk i sakt. Jo, i cili nuk është zyrtar, pra nuk kanë kaluar në fazën psikoseksuale të komplekseve freudiane që shpjegojnë më shumë psikologët dhe psikanalistët. Që ne nuk e vlen të futemi sot sepse është po do një kohë të gjatë se shumica e këtij populli nuk është çliruar seksualisht dhe këto pastaj dalin në këtë lloj video që qarkullojnë. Nuk ka se çlirohet përderisa këtu edhe ato pak vende që domethënë përderisa këtu jo, nuk është bër, nuk është bër në fazën fëmijërisë, pra se çlirimet seksuale të vërteta bën 0-7 vjeç. Po vërtet është. Dhe nëse tani në gjatë fëmijërisë nuk kalojnë këto komplekse, ato të ngelen gjithë jetën pastaj. Dhe prandaj shikon ato shtrëngime nofullash që duken në video. Turi kush ja futi safetin? Po duhet të shikojmë kush është pas asaj gocës nëse ka bërë filmimin ajo. Me logjik, me logjik. Ti mendon që ti Llanasi ta fut njeriu jot apo ta fut kundërshtare? Ta fut dhe vetja, sepse po të ishte bërë ajo video në një ambient privat, asnjë nga mediat nuk do gëzonte ta transmetonte. Sepse deontologjia mediatike nuk mund të transmetoj një video intime private. Ore, ta fut vetja dakord me Safetin, vetja. Sepse kanë kapur me zor pra Safetin aty. Po çfarë, po çfarë? Po e kanë thënë kush e ka vënë kamerën në morbushtin ideja. Kamerën nga ajo që shoh unë ka vënë ajo vajza vet. Po tallesh ti. Po sepse shikon një moment objektivin pra. Ja këtu duhet ta plotësoj Curit që ka një vështrim të saj në fund dhe kjo do të thotë se ai Çaku kur mbaron Çaku mbaroi filmi pra. Po pra ajo edhe shikon. Edhe ajo duket sikur thotë e mbarova këtë punë që koshën e saj ajo shikon kamerën. Në inkonsh duket sikur ajo mbaroi domethënë kishte për mision. Pastaj nëse ajo është e vënë nga të tjerët, ore në ato pozicione gjithmonë duan ta fusin. Puna është mos ta lësh ti tjetrin ta fusin. Po gjithmonë hipotezë se nuk të gjitha janë hipoteza. Gjithë janë hipoteza. Por të thash është ky dyshimi imi që ajo shikon ose mund të ketë parë në një objekt për shembull ajo vajza në një objekt të huaj për zyrën. Për shembull se zakonisht këto po pra shkoi profesori. Mos ka pas Skënderbeu. Shihen mbas një ore ose mbas atyre që aromatizojnë ambientin ose mbasi çelsi makinash, dhe mund ta ketë parë një objekt që ka thënë ç'sh kjo gjë që s'ka qenë në zyrën e Safetit ndonjëherë. Bravo. Pra, edhe ta mund të jetë pafajshme fare. Po sigurisht dhe ka dyshuar, ka thënë ç'sh kjo arrush për shembull aty. Ah, bravo. Aty. Sa ti shihen kamera zakonisht. Gjithmonë nëse nuk e ka vënë vetë. Po le dio. Ka edhe një lëvizje të çantas aty. Sa çantë thua ti? Ka një moment kur ai objektin nga i cili do është i vendosur kamera ka një lëvizje. Edhe se do ta sqarojmë gjithë dinamikën. E ajo duket në fakt se duket sikur afrohet dhe largohet, duket sikur profesionalisht madje kamera punon sikur kamera mfal dhe. Punon me objektiv. Kamera punon me objektiv në atë moment. Çështja është kjo është tjetra gjë që çuditë. Nëse ndodh kështu dhe zoti Gjici që pretendon ato që thot në deklaratë, bën një na fut të gjithë në një kuadrator le të jemi rata, bën një denoncim, bën një denoncim në prokurori. Atëre hetohet edhe më te, sepse problemi është zoti Gjici thotë këto gjëra në deklaratë. Ai thotë kam pas marrë një intime me atë vajzë më por kam kohë. Nuk bën denoncim në prokurori për shantazh në këtë rast. Ne hipoteza po themi se po dëgjoj. Sepse shantazhi është vepër penale më vete. Spionazhi kur do të ta fusi, nuk ta fut me një femër që ti e takon sot dhe shkon sot në natën në krevat. Nëse fut një femër që të bën për disa muaj për gjithë publikun ndërkohë. Ju të katërt jemi dakord me falë për ta. Jo, falë, falë. Jo, jetë ka dakord jemi që ja ka bërë kundërshtari politik. Jo, prap, po këm ngul kjo pjesa e fundit fare se tani më kujtuar. Po. E kam parë me shumë vëmendje pjesën që shumë e rëndësishme kjo. Kjo është, objektivi kjo duket sikur afrohet dhe largohet. Pra duket sikur përpunimi i materialit ndodh në çast, sepse në përgjithësi kamera është fikse kur ka një përgjim. Pra jo, është fikse, pra nuk ka objektiv që afrohet dhe largohet. Si më të thua ka qenë diku sa brenda? Jo, nuk ka qenë aty brenda, mund ta ketë drejtuar kamera që me telekomandë. Po si jemi te kamera, po unë them kush do të fut. Atëherë le dio. Do ta them gjithë dinamikën unë. Ja, një sekond, një sekond. Atëherë kalojmë, ej, më vjen mesazh, po më thotë mos e nxjerr emrin. Është regjisor filmi. Atu. Më thotë Çan, më beso thotë se unë në Net Kinemas e di mirë, ajo shikon thotë dhe heq kamerën në fund thotë Net Kinemas e di mirë.
E shef? Si e din mirë, pse çdo më thënë. Ja, ja do ta them jo, se. Kamera me kinema pra, me shumë sakt. Do ajo shikon dhe në fund e heq kamerën. Jo, bravo. Jo vetëm kaq, po dhe psikologjikisht në inconscient e saj ajo ka një ndjenjë faji dhe nga frika se mos zbulohet, her pas here shikon vetë nga kamera. Gjithmonë nga sa mund të dyshojmë deri në këtë moment, se ka një specifik aty që do ta sjellë. Jo, jo, po do sjellohet, do ta sjellojë. Le dio. Dinamikën. Le dio, kalote pyetje tjetër. Është e njëjta, është e njëjta aktualitet, është e njëjta fabul. Thjesht un kam bërë pyetje ndryshe për t'ju ndihmuar dhe ju që t'i ndani gjërat. Është metodologji kjo që nuk e shikoni shpesh. Çu bëta kështu sot. Shikoj. Ja, Karamuco, ky është momenti jot. Cila ishte teknika e përgjimit, ç'na më thon kriminologu? Atëherë. Dinamika, dinamika ka qenë kjo. Ose dinamika e supozuar, ëh, se tani kërkon një hetime, spaku po merret, 4 orë ka marrë në fytyrë. Sofi, të lutem më fal, shikoj se kush bërtet andej, mos doshta është duke kryer ndonjë akt. Se dinamika jo bërtitje, bërtitje të mëdha. Shikoj pak, lutem. Po, Karamuco. Janë futur në zyrë. Janë ulurimat po. Janë futur në zyrë. Dera është mbyllur. Ëh? Çanta e partnerës. Kemi një foto më duke Karamuco? Kur folë bashkë. Do ta nxjerrim në fund edhe çantën. Ku në fund? Që në fund të kësaj që do them. Po se të tani e the çantën, mos do tani duhet. Pra filmimi është bërë me një çantë. Ledio tani ndiqe Karamuco dhe nxjerr foton. Filmimi është bërë me një çantë. Është çanta ajo. Çanta është pozicionuar në atë pozicion ose më mirë në atë pamje ku vërtet do të kryej akti. Pra në pjesën ballore të zyrës. Pra, ky nuk ishte akti parë, duke qenë akti përsëritur, sepse dije edhe vendi se ku. Ja, po shoh ndërkohë një video Karamuco të çantës. Po, është vendosur çanta, shikoni ajo vrimë e vogël për shembull, ajo ka një bateri. Vrimë e vogël afër zinxhirit. Po, ajo aty. Se ka dy lloj çantash nga këto, një e ka te tokza e zinxhirit dhe një e ka kështu. Ky është prodhim indian, diku te 300 ca dollar, është kjo? S'kushton shumë. Me bateri brenda, po, me një kështu. Edhe filmimi nuk ishte shumë cilësor. Kjo është çanta, nëse e pat, po. Po kush kjo është çanta posafat që do të bëhet këto për janë çantat që përdoren nga gratë të kafe borbone për të gjithë po nëpërmjet pamjeve filmike intime. Ku gjirohet çanta? Këto çantë kanë ardhur edhe në Shqipëri që jo, ku gjirohet kjo çanta? Është modeli fiks i asaj çantës që është përdorur atje? Është e ngjashme me atë që dyshohet që është përdorur në rastin konkret. Që di themi gjërat sakta. Sakt. Ashtu. Tani në momentin që mbaron akti midis dy partnerve, gruaja qohet, shkon në drejtim të çantës, e cilën e përdor për të mbajtur dhe sendeve. Ledio tani më lerë, mua Karamuco dhe çantën. Të lutem. Mua Karamuco dhe çantën, se ky është moment që duhet të jetë ekskluziv, që të dëgjojë të shohim çantën. Po. Në qoftë se e keni vënë re, ajo merr nxjerr diçka, një facolet nga çanta. Dhe aty ka një çrregullim të pamjes, shikon nga lart dhe pastaj kthehet prapë dhe vjet prapë në atë pozicion. Pyta. Që do të thotë që ajo që e ka pasur, po sedusja e çantës është në dieni të plotë që po filmohet dhe vazhdon të kërkojë ende pamje filmike intime. Pra, do të thotë, është akti i parë i filmit. Është inskenuar, është inskenuar, e programuar, e parashikuar si do të ndodhë dhe kërkohen vetëm prova. Po unë skuptoj pse kur e kanë nxjerr videon ajo vajzë nëse e ka bërë vetë filmimin. E kanë nxjerrë dhe fytyrën e saj të plotë. Kjo më shumë ditë vetëm. Është një pikpyetje shumë e madhe se si më pas këto filmime mund të jenë çuar fillimisht për shantazh. Dhe po pra, atë që ta dhe kulla. Dhe në rast se nuk ka rënë dakord, janë bërë publike nga ajo, nga persona të tretë. Pra i kanë çuar, është blackmail. Pra mund të ketë qenë blackmail. Blackmail. Pra unë ta bëj. Dhe nga video është 6 sheshor tani para 10 ditësh. Tani para 10 ditësh. Po penale atëre, bie që është viktimë Safet Gjici dhe jo agresor. Po pse atëre Safeti sot te rast Safeti thoshte që unë kam pas marrë penale do të hyjmë analizës. Nëse ajo e kullës që ka mos ka vepër penale fare. Jo, nëse është bërë shantazh dhe nëse janë kërkuar para Safetit. Për këtë. Për këtë atëre është vepër. Jo, e thotë është vërtet. E thot vetë Safeti që i është bërë shantazh. E thot ai. E thot vetë. Po dhe nga pamjet filmike. Por me shantazh ai duhet bëj padin prokurorisë që. Po nëse ajo e kullës është e vërtetë që ka pas një telefonat që i thon, më fal Ervin, që i thon, që thot kulla, që nuk është era e parë që e bën, do të thot, duhet ta mbaron një Karamuca që pastaj të ke mundi ta kuptonë. Jo, unë përfundoj vetëm me një fjali. Jepi. Gruaja nuk është viktimë. Kaq. Gruaja nuk është. Gruaja nuk është viktimë. Tani i dashur profesor. Jo, një sekondë usuri. Kam një pyetje më. Por më para se të bësh pyetje, mundem të them diçka? Se ajo çanta është shumë e rëndësishme sot, do bëj xhirin e rjetit. Në kuptimin e mirë të fjalës. Ekziston vërtet kjo çantë? Po.
ekziston për sa, do të thonë, është një nga mjetet e përgjimit e filmimit. Një nga mjetet e përgjimit dhe të filmimit që shitet në tregun e lirë shqiptar. 300.000 lekë. Brenda çfarë ka? Do të thonë çarxha është brenda e ka të inkorporuar te pjesa e veshjes së brendshme. Celular. Jo, është bateri. Po. Është një kartë grafike, dy tela dhe një kamerë mini, ato mikrokamerat e vogla që mund të dalë ose te pjesa e fundore ku mbyllet zinxhiri, ose te pjesa e zinxhirit anësor, hapet një sivrim që nuk duket. Po. Realisht me sy të lirë do ta afrohet shumë ja, pra, vrima që the ti, vrima po, hap, a, dakor, dakor. Okej, okay, hapet aty dhe lihet në një pozicion dhe ajo ka një këndë shumë të madhë që mund të regjistrojë gjithkohë. Wide, wide zoom. Po shpër. Wide angle. Sepse unë mendoj që me celular do ishte shumë vështirë. Dhe çanta gjithmonë kur futemi në një zyrë nuk vjen mbi tavolinë, as vjen mbi tavolinë. Gjithmonë vjen në një karige diçka. Jo, më lënë mbi tavolinë. Mbi tavolinë, po mbi tavolinë është diçka që nuk ndodh zakonisht. Ajo që është përballë, sa propozohet atje përballë që është për çantë. Është një tavolinë e madhe. Unë kam qenë tek ajo. Po pra që ulen, ulen këtu bashkë tonë. Është mbledhje. Pra mbledh, mbledh stafin. Mbledh stafin apo? Ku dash, tavolina e madhe e stafit ajo. Po dhe në fund fare, në fund pra është tavolina kështu, në fund fare zyra e tij është. Zyra e gjicit. Kam qenë më dashur ti më. Kam qenë tek zyra e paraardhësit të gjicit. Po njëta zyrë është pra. Po nuk e di se si e ka formatizuar, nëse është. Formati është një tavolinë që ka të njëjtin kënd si tavolina tjetër. Kam qenë karamuçi atje. Nuk kuptoj. Kam qenë një për si formë toje duke tavolinë. Policim takuam kryetaren e bashkisë diçka e tillë. Ishte gjicit, gjicit takove. Jo. Ska qenë ditë. Bashkimi pra paraardhësi këtu para arsi, i cili po, vjen gjithashtu. Është njëti format zyre. Dhe shikoj edhe këndin e filmimit është në të njëjtën nivel me patjetër pra. Me skrivaninë. Po, pra, po, po. Diskutojnë hallë. Unë kam këtë gjë vëllat që aty videoja që ne shikojmë nuk është videoja origjinale, domethënë nga brenda kamerës. Është një kamerë tjetër, ndoshta një celular që e filmon nga një monitor. Ekran, po. Nga një ekran. Nga një ekran. Monitor ose aty ekran. Aty është hedhur. Karta grafike është hedhur në një kompjuter. Bravo. Atëherë tani unë them këtë që mos ndoshta edhe kësaj vajzës i ka shpëtuar dhe s'ka dashur vetë ta nxjerrë këtë video dhe e ka nxjerrë ndonjëri tani... që o mund të jetë pjesë e medias Bravo. Që bën blackmail ose mund të jetë pjesë e ndonjë prokurori, mund të dalë nga vetë spaku, sepse dikush e filmon nga sipër në një monitor, pra nuk është një gjë që ka dalë nga vetë kamera dhe kjo është ajo që mua tani... më intrigon më shumë se sa kuqe çanta. Sa informacion kam unë? Po pse mo? Ka disa ditë. Ka disa ditë që përmendet dhe qarkullon. Pse mban mend ti njëherë një video që doli nga prokuroria që dikush një aktore showbizit shqiptar dhe regjizore qartë kishte një kontakt me partnerin e saj dhe merrte drogë nga organi gjenitali i partnerit? Ajo nga prokuroria ka dalë. Do të thonë mos u habisni për këtë gjë. Që mund të ketë bërë prokuroria po ti. Po dyshime janë sepse është e filmuar nga sipër. Jam i qartë. E, me një celular tjetër. Plaset pyetje tjetër në ekran. Le ta thot Karamuça dyshimin e vet. Po ta them unë ai. Mund ta thuash po. Thuaje. Ka disa ditë që në Tiranë qarkullonte një lajm që do kishte një kamerë të fshehtë të një personaliteti politik. Madje gojët e Liga thonë që edhe nesër duket po ditë do dalë edhe për një drejton, thonë. Ishte po, ishte për të dalë edhe në televizion. Kjo pamje filmike, ndërkohë që moment e fundit është anulluar. Dhe që aty është marrë vesh që po mund të dalin në portale sepse në televizionin nuk del dot. Po kush e nxori të bëret pasta? Si cili portal dim që? Së di. Apo nuk kuptohet. Nëse ha. Po. Dhe nga kjo është kuptuar që viktima, pra femra si viktim nuk mund ta konsiderojmë në momentin që me vullnetin e saj, me djeninë e saj e ka filmuar vet. Por si ka dalë më pas kjo në publik? Këtë po e ton. Kjo është pra, kjo është çështja. E kanë nxjerr vet, e kanë nxjerr të tretët që kanë organizuar këtë. Kjo është për të parë. Per. Pra mund ta ketë djegur dhe vet prokuroria. Dyshime janë. Dyshime janë. Po po po, gjithë pisat janë të hapura mos, është per kjo, mos histori e madhe shumë. Spaku për shembull ka kohë që jeton vet veten se i dalin gjitha sekretet hetimore. Për shembull në rastin e Gjushit. Po, po. Nga doli për shembull. Po në këtë rast Spaku thua ti, sepse prokuroria nuk mund të futet dot njerëz sepse kryebashkiakti ka Spaku. Jo, shikoni çka ka ndodhur me Spakun. Spaku ka regjistruar një vepër penale pa autor aktualisht që flasim. S'ka autor, ka marrë një njoftim. Janë procedime që nisin, ose më mirë, regjistrohen si njoftime, dhe nuk ka ende një procedim normal me autor. Dhe ai do të thotë tani, kemi element veprës penale? Dy javsh, i lë. O do shpalli mos fillimin e hetimit, ose do të vazhdoj në përmjet elementve që verifikon. Tani, Arjan, do të themi gjë, nëse këtu ka një vepër penale... Tani ishme me dhjo të kula, po, që në mësën i rëkula, po. Nëse ka një vepër penale, vepra penale është shantaj kundra një zyrtarit lartë qytetit. Po duhet konfirmuar kjo që është shantaj. Unë them që a thot
sa fet gjithin deklarat në vetë. Po nuk e pashë që flitë për shantaj. Po a i fletë për shantaj dhe për kurth. Po pra, ma futu këndër shtarët. Po pra, pra ne po them që a i në qofë se... Po digje a i, mo, digje se ku shetë putin. Në qofë se a i pretendon se di, tani. A i abi deklarime. A i, jo vetëm aqë, por a i, para se të akuzojmë Spakun, se Spaku është i vetëm institucion serios i ka ngellë të vënd, po para se të akuzojmë Spakun, duhet të shojmë zotin Gjitsi që bën denoncim për shantaj dhe pas të ta gjenë hetimen se kush e ka për shantaj. Qartë Iku, Kula, kush është Safet Gjitsi, që në mësoni lirë Kula? Të thashtë... Qimove pak më partë të thoshje, Safet Gjitsi... Por në pak si shë momenti jota, ishte gabimi jem, tani ishë momenti jota. Safet Gjitsi, është njëri i cili vjen nga Kuksi. Biznesmen, ka arë shumë herët në Tiran, i është futur biznesit. Ti si ke njohë vetë njerë, se kjo në intereson? Unë e kam njohë në përmjet disa miqve të përbashkët. Po, ke ndonjë njerë vetëm për vetëm e të? Jo, gjithmonë me njerëz përbashkët. Pra nuk arrit të kuptosh dot nëse ai ishte vërtet qefli femrash apo jo? Po s'ka ne gjë që ti je qefli femrash, nuk është super problem. Ka sa njerëz që janë qefli dhe është prej, ka sa të tjerë që janë qefli, po e fshehin. Por këtu ka qefli. Pyetja normale është. Tu ka qefli meshkull, qefli femrash, ka sa dush, domethënë. Pra tani po flasim për këtë rast. Po flasim për rastin konkret. Rastin konkret pra. Ai është një zyrtar. Ç'ke parte Safeti më ndriçon ti diçka në sy? Tek Safeti un kam parë këtë njeriu që donte të mbrinte gjithmonë diçka më tepër se ç'kishte. Ah, bravo. Pra ishte kishte tafma Safeti apo jo? Po. Se ndryshe s'do mbrinte ku ka mbritur. Ka qenë i pari në futboll. Pra njëri që donte jetën si Berlusconi. Ka qenë i pari në futboll se nuk kujtohet, po Safeti ka kandiduar një herë për Kamzën më përpara. Jo, si mbajmë to para. Po, ka kandiduar për Kamzën më përpara se ndë Safeti vjen është një ish i djathtë. A ka qenë djathtë Safeti dikur? Safeti dikur ka qenë djathas, pastaj kaloi Majtas, kandidoi për Kamzën përballë ish kryetarit të bashkisë Kamzës, Xhelalit, Mziut. Po. Humbi dhe shkoi në Kukës dhe ndodhi që kur u tërhiqi opozita në 2019 dhe u bë kryetar bashkie, u forcuai shumë dhe ka bërë punë në Kukës. Ai sa duke pasur dhe klubin e futbollit u bë një autoritet i jashtëzakonshëm atje dhe dha një rezultat që nuk e prishte kush. E dëndoni Kukësianët. Po sigurisht sepse ai është përveç se ishte kryetari i bashkisë, ka i kaq vjet që ka qenë presidenti i skuadrës së futbollit. Dhe në një realitet si Kuksi, ti po të marrësh skuadrën e futbollit nga Hiç dhe ta çosh në nivelet e kampionit të Shqipërisë, je një realitet i madh, sigurisht që donin Kuksianët. Prit kula. Ale dio. Ka një meme me që jemi ke futbolli, ka një meme për rastin fjalë. Ha? Që momentin e parë ka godit shtyllën, ndërsa momentin e dytë ka bë gol. Fytyrën bravo, dio, ishte i madh, bravo. Bravo. Ishte batut. E, me qëra fjala para se të ikim të ato, me Çulin, me Thurin, me Kullën dhe me Karamushën, le të bëjmë një xhiro të sa miq tan, gjëra pasira ato sjetonit të do të tashmë, si që thash kafe bourbone, është e vetëmja kafe me shije që do të keni në shpinë tuaj. E zhë le pruv. Kujdes, kafe bourbone, zërë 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 në emision i zonë e lirë, pjet kjo kafe. Mos pini vera, si që kam thënë gjithmonë. Kujdes, është 100% napolitane, importuar nga distributori zyrtar Dream Coffee Albania. Është një kafe kremoze, borbonia është e plot me shije rafinuar, është aromë unike. Vetë Institutin Internacional i Shijes në Bruxelles e ka vlerësuar kafen kokor për bare dhe restorante si kafen me shijen më të mirë në treg. Kujdes, sezoni verës tashmë ka filluar dhe kafe borbone e gjeni në të gjithë plazhet e Shqipërisë. Kujdes, e keni në çdo plazh të Shqipërisë kafe borbone, kujtohuni. U po, atë që na thot Çami. Kafe Bourbone ka një gamë të gjithë produkte si bustina, kapsula, kafe moka, kapsula të shishme dhe për kalamajt. Të gjitha këto produkte janë vlerësuar nga konsumatori italian për shijen e tyre mbles lëndëse për 5 vitet e fundit. Kafe Bourbone është një kafe bestseller e momentit dhe me çmimin më të mirë në treg. Kur pi Bourbone zotëri, ti ndihesh mbret. Kontakto në këtë numër telefoni që letë të regon e ekran dhe urgjent. Merë ekspresin, kafen, kapsurën, gjithë shka, urgjent tani, mos u vono. Ej, me qëra fjala, janë sa gjera pasirat, nësë jetojmë dot, imagino, edhe Papa i Romës nuk jeton dot pa karierë, se se në katedralen 16, në Vatikan, ngroja dhe ftoje dhe këtëna e munda i konfirmoj dhe kula, bëhet me karierë, zonja zotri, dhe jo vetëm, bëhet e shpi e bardhë. Qështë karieri, pse kjo markë prestigjose, kondicionimi, që e ka revolucionizuar botën e kondicionimit, një inxhinier në atë kohë 25 vjeç me emrin William Carrier, nga i cili sigurisht nga mbiemri i tij mori dhe emrin firma e famshme Carrier në botë. Kujdes. Është një luks i garantuar, por çuditërisht është i vetmi kondicioner që të kushton energji elektrike. Pra, është dhe ekonomik.
rrethë është i bukur. Kursin pa parë, më në fund miq, karrierë Albania tashmë dhe në Shqipëri. Në këto momente gjeni në dy pika. Një, mbrapa maternitetit të ri, Koçë Glozheni, përballë Brylit, keni pikën e parë, ku mund ta kapni karrierën me çmimet pa para. Dhe dy, kur zbrisni poshtë në Unaz, te Hotel Hilton, përballë Pallate me Shigjeta, fix sa kalon gjithë me Hotel Hiltonit, është tjetër dyqan, tjetër dyqan ku ju mund ta kapni karrierën. E keni gjithur pran Alpa Center, është e thjesht fare. E, doni të ndjeni president, çfar prisni akoma? Unë për vete kam për zgjedhjen time dhe nuk jam i vetëm. Janë miliona si puna ime. Karrierë, miq, karrierë. Kujdes, me qëra fjala. Tani është momenti se sonte kemi aktualitetin nxehtë. Ky është momenti që ndjeroj miq. Me qëra fjala. Do të bëj një xhiro tani ledjo. Të vemi të miq tan te Petro dhe Klodi te intersport.com.al. E ja se me çfarë mund ta mbani veten në formë. Shikoni këto gocat e reja që vrapojnë këta çuna të rinj. Do thoni ju po me çfarë vrapojnë këta me gjëra që blejnë te Intersporti ose te Adidasi. Kujdes, sonte kam një lajm fantastik për ju miq. Ai po flasi shakoç, ai fat mësh. Ej miq, ej miq. Sot kam një lajm fantastik për ndarë me ju. Energetics, kështu quhet marka ekskluzive e Intersportit, Energetics vjen nga energji, Energetics. E cila sjell veshjet më thirrësore për përditshmëri dhe stërvitje me çmimet më të arsyeshme. Unë e di se atje shkoj dhe i marr vet. Për vrapi çdo ditë vetëm te Intersporti. Kujdes, Energetics mund ta përfitoni me 50% ulje, ky është lajmi. Vetëm në intersport.com.al. Kujdes, mjafton të vizitoni faqen e webit dhe do gjeni kostume atlete për femra, për meshkuj dhe fëmijë duke filluar nga 2900 lekë. Pyta, 2900 lekë të reja, 29000 lekë të vjetra. Vizitoni të gjithë te intersport.com.al. Internet. Dhe përfitoni këtë ofertë fantastike, sa jeni ende në kohë miq. Miq, porosia vjen adresën tuaj për 24 dhe në 48 orë. Pagesën e bëni cash ose cash. Ku meni porosin vetëm në intersport.com.al. Dhe është njëti Petro gigant, i cili ka vite që bën dhe që ka Intersportin në Shqipëri, i cili ju ofron super shtëpia të nivelit të para, një rezidencë me ca vila brillante, të bukura, dykatshë, moderne. Shikoni. Quhet East Side Family. Ja shikoni. Një projekt ekskluziv nga Kumi Construction, zonja zotri, e pozicionuar në kodrat lindore të Tiranës, ndodhet vetëm 200 metra larg nga tegu ose më saktë ngjitur me restorantin e Narit në Lundër. I janë plot 20 vila elitare, 15 vila premium, ku do të keni mundësi të arratiseni nga kaosi i jetës urbane në një hapësirë të gjelbër plot relax. E kujdes, një detaj i rëndësishëm, këtu mund të blini dhe apartamente brenda rezidencës. Për vete ose për prindrit tuaj që ti keni afër, nxitoni dhe prenotoni çmimet tani sa së zhvon, ndryshe nuk do i kapni dot. Eastside Family, Eastside Residence, kënaqësia e jetuarit pranë natyrës. E, bravo Petro, do thoshja, bravo Kumi Construction. Me qëra fjale, jo, nuk mund të rritë dot në këtë moment pa ju kujtuar se qumshi që pini e shumë nësishëm jetën tuaj. Edhe duhet të konsumoni vetëm granarolo, shi sa bugre thonë italianu. Granarolo. Granarolo, zonë azotin, një qumë është i papar italian, i cili ka 65 vjetë, që është në treg, dhe këtu tek ne, jo, keni gabim, s'ka lidhje fare, e këtu tek ne ka sjellë gjithë energjinë e Italisë, po ashtu Nami po bën oferta e tij që po qarkullon prej disa kohësh. Nëse blini 5 paketime, po s'lazot më shumë, 5 paketime tetra pak, granarolo dhe ruani tapat, kjo më pëlqen shumë, ej. Shikoj, ka vajt puna deri këtu sa s'man më. Doni një qumësh falas, blini 5 paketime të 6 ne keni falas, pyta, kujdes. Ruani tapat, ndryshe se blini do të falas. Nxitoni, e më shumë ju duhet, të nxitoni pasi kjo ofertë është drejt fundit, një shije italiane granaroz, një qumur si shtato zemra, qumusht, ka shumë njerës një Shqipëri, nuk thonë qumësht, thonë qumusht, pyta. Tamël i thonë verjorët. Tamël granarolo, pyta. Ikim le dio, këthejmë pas pak. Shio dhe fito, vetëm e...
toksor, jemi brëma toksore, jemi rikthyer, jemi live këtu në zonë lirë në këtë P2. Reagojnë në rrjetet sociale diarre për çefin tuaj që është Ledio shpallë në ekran. Imagjino kur i them dhe të mia rrjetet sociale diarre, imagjino tuajave. Për të thënë se sa njerëj fair që jam, fair play, jam njerëj drejt shumë. Kjo emision që zonë lirë është live edhe në ABC Radio, në 105 FM, përveç në ABC News. ABC News është zotëri një ekran që duhet thënë është bërë tmerrësisht interesant në 24 orë. Shikoni grafikat, e duhet thënë bravo Kolballa. Po, unë e them sot me zot lart, Kolballa ka bërë një punë të papar. Po shoh grafikat që ka bërë të sigla gjërat, televizion komplet i huaj. S'ka lidhje fare me Shqipërinë, me këto që bëjnë në Shqipëri. I pastër, figurë pastër e qartë. Bravo Balla. Pa autorizim e them të gjë, po bravo i qoftë. Komendon kanë vite i se kanë takuar Ballën, mund të kem 20 vjet. Po sot i them bravo, super televizion. Ej, me qëra fjala, jam në studio me Sofin, me DJ Redin, me Derkusin Osho. Se që më kujton sot Derkusin, Derkusin Osho, më kujton diçka sot, që vërisht. Shi si rësa i bugur që është. Është i lezeshëm. Më kujton një thiflop. Jo, thiflopa është një gazetar që paguhet nga krimi organizuar, po çon si ka? Ja shikon, ja, i ka bythën. Ja, i ka ftuar si bythën e Derkusit, ja, ja. Ja. Ej. Bëjm shaka. Ju kam xhan, bëjm shaka. Është shaka. Ej, me qëra fjala. Jam në studio me miqtë e mi Ilir Kulla, ekspert i sigurisë kombëtare, gazetar i vjetër, sapo është kthyer nga samiti i Prespër, i Prespës, që është mbajtur në Strug. Po kjo është një histori tjetër do flasim. Me Arjan Curin, filozof, teolog, pedagog, avokat, mund të kapni Curin në Instagramin e ti për ju që keni interes për të zgjidhur probleme gjyqësore. Kujtja, Curin është pak i shtrejt, por ja vlen. Ervin Karamuço, pedagog, një mjeshtër i papar që mund të zbërthej gjërat të cilat ju s'ja keni ide në fare. Gjithë butallën shikojnë në për ekrane që ju bëjnë gjasme si ku marrë i vesh nga krimi nga këto, tërgojnë pralla. Karamuço sot po i bëj qefin live, është i vetmi serioz pedagog dhe specialist i kriminologjisë dhe i kriminalistikës. Bravo Karamuço. Dhe ndërkohë një regjisor që më ka pasur dhe e kam mik prej 30 vjetësh, Ervin Çuni, zonë e zotrin, i cili nuk është më drejtori i teatrit kombëtar, se boll më 8 vjet. Tashmë për qefin e vet është regjisor dhe aktor i lirë, po ndërkohë në teatrin kombëtar dhe vjen çdo të premte për qefin e tij në studion time për të na teatralizuar pak aktualitetin në Shqipëri. Këto janë të rejat e fundit. Sonte, video skandali, që në faktu se quaj video skandali, quaj thjesht video plus 16, i Safet Gjizit po bërnamin, ne po meremi seriozisht dhe shkencërisht me këtë video. Një video që i hëngri kokën Safetit, politikisht e hoqën e kryetarë bashkije, dhe nuk dije se shfarë pasoja është do kënë, do në ndimoj Kulla dhe Karamuço, me zdo këtë pasoja, këj video filmim erotik, le themi, se nuk ka gjë tjetër më shumë se eros, atje nuk shohim asgjë më shumë. Ja ku është një nga fotot, ne sot, si emision serios jemi dhe elitar, jemi pjeku të jemi sa më etik, dhe nuk e shfaqim video, se jemi në një ekran, dhe ekrani duhet respektuar, zonja zotrin, se në shohim nga gjitha moshat. Sa keq që vjen për Safetin sot, nuk e keni idenë. Kam gjithë ditën sot që jam i trishtuar. Vjen aq keq për atë njerëz. Kur e mendon. Imagjino se do ta fusin në burg Safetin, me që e mori spaku çështje. Po kjo e spaku tani e që do ta thon spaku që ke pasur një gjë e madhe që do jetoj njerëz publik, krim organizuar në nivele të larta, tani do të merrem me këtë çështje e Safetit. Edhe spaku ka frikën që prova kryesore mund të shkatërrohet, të zhduket ose të ndryshohet. Dhe kanë gjithë këto orë që po mendojnë ta sekuestrojnë. E kanë sekuestruar tashmë? Jo, se kanë sekuestruar akoma. Akoma? Jo. E për këtë do na thot më shumë diçka Karamuço, po. Jemi akoma. A ka drejt? Ka për tjetër gjë. Ah, dakor. Prova kryesore. Po ndërkohë, cila është prova kryesore? Po pra. E ka Safeti me vete. Mos ia fut kot. Po. Një sekundë, se ka nevojë për shpjegim kjo, Suri. Që të vërtetosh një fakt penal, po? Duhet që të sekuestrohet prova e cila me kalimin e kohës mund të rrezikojë zhdukjen, ndryshimin e tjerë ose fshehjen e provave. Po. Filmimi thua ti?
Jo, ajo është provë dytësore. Kemi flitet për provën kryesore, që spaku po ka një shqetësim që ta sekuestroj sa më shpejt. Jo, jo, mos thuaj që më shkon mendja atje ku të shkon dhe ty. Jo, mos më shkoj në asnjë vend mendja. Po i bëj thirrje spaku të sekuestroj provën. Po cila është prova? Prova kryesore. E ka Safeti me vete. A ti po flet për organin gjinital të Safetit? Jo, domosdoshmërisht. Ka një provë që e ka Safeti, që duhet sekuestruar nga spaku urgjent. I bëjmë thirrje që ta sekuestroj. Në qoftë se do të verifikoj faktin penal. Kemë dhe tërë një pick-up, për fundimisht. Dhe kështë marë më ndjerë. Dhe rikëthemi të pyetja e ishe duke foru një kulla në dhjo. Dhe ishe duke thënë kulla për Safetin? Për të bërë sintez gjitha sa që thash për... Jo, sintez, pa, jo, do të vazhdosh që se kam një gjithë të re për të thëmë. Se s'kemi ko për sintez. Safeti është njëri shumë serios dhe ka treguar në gjithë aktivitetet e veta që është njëri serios. Dhe ka rënë pjesë e një shantazhi të mirëfillt kriminal, prandaj unë ftoj që të bëj një denoncim, për ta që një njëri serios në jetën e vetë ta bëjnë, ta diskreditojnë në formën e një karagjozi publik. Kështu që unë eftoj që ai njëri të bëhet pal juridike duke bërë padin kundrejt palve që e kanë shantazhuar, sepse nuk është shantazhuar vetëm Safeti si individ, por është shantazhuar kryetari i bashkisë së zgjedhur të një qytetit madh të një bashkie të Republikës. Kështu që unë i sugjeroj që sa më shpejt ai me avokatët e tij të përgatisë një padi, sepse çfarëdo që të ndodhi nesër pas nesër ai është i mbrojtur nga kjo padi, sepse kjo gjë e bën atë subjekt të mbrojtur nga ligji për shkak sepse ta thashë është shantazhuar jo vetëm individi gjithsi, por edhe kryetari i bashkisë. Qartë. Karamuço, kishte diçka për të shtuar këtu? A mund të shkoj, a mund të spaku të kalojnë e ekstrem të fusi brënda? Unë jam dakord me mikun tim Kulla, tu ka një gjë. Kush është mbrapa? Gjithë sa gjëje, kemi dy individ, kemi një video erotike, kemi një kamer, kemi 10 ditë që qarkullon kjo video në disa celular, në formën e shantajit, dhe kura panë që nuk e si do të aty ku duhe, atër e bu publike. Po. Tani, gjithë kjo është një gjë e para përgatitur, e planifikuar shumë mirë, ka një strategji të caktuar dhe ka një qëllim se ku do përfundon të kjo. Aha. Problemi është që zoti Gjici, ato detyra që ka pasur, sigurisht duke qenë biznesmen, është një njeri dhe një familje shumë e fuqishme. Janë fuqishëm? Pa tjetër, nuk diskutohet. Dhe sigurisht nuk do të kalojnë lekë të histori. Sepse nuk do ta kalojnë lekë të historisë sepse edhe deklarata që i ka dhënë sot ai thjesht e ndjen veten si një viktimë po patjetër e diçkaje që i është bërë në zyrën e shtetit nga persona të cilët ai i di shumë mirë kush janë. Përfshin këtë vajzën. Si? Përfshin këtë vajzën. Patjetër. Jo, ajo është një mercenare që i bën këto punë edhe në herë të tjera dhe ka. Mos e thuaj me kaq siguri se nuk kemi asnjë provë. Me çfarë po lexojmë, se ne tani nuk kemi burime të shërbimit jo, informativ shtetëror. Ne flasim çka ka këtu. Jo, po duhet ta themi për gjën korrekte, se gazetaria duhet të jetë korrekte. Do ta themi që kjo është thjesht një hipotezë që mund të jetë përfshirë ajo. Po mund edhe të mos jetë përfshirë. Një hipotezë. Sepse pyetja që bëri Curi, pse tregoi fytyrën? Kush e tha Curi apo Curi? Një hipotezë, po ne nisemi dhe arsyetojmë nga deklarata e vet gjithë. Nuk ka lënë të kuptohet ai që ka me vajzën. Ka diçka. Po jo përkundrazi, ai thotë un kam pasur, pra un kam marrëdhënie intime prej kohësh me atë vajzën. Ka diçka që ai futi gjithë në një kallëp, që është pjesë e një skenari, e një kurthi të dëmtuar. Vajza nuk e ka përfshirë Safetin. Ai ka përfshirë kundërshtarët politikë. Deklarata është e qartë. Vajza Safeti thotë që vajza është një instrument i përdorur për shantazh ndaj kryetarit të bashkisë. Po ku është ka deklaruar Lezova? Po e ke shkruar në deklaratë pra që un kam pas lidhje, por kjo lidhje është përdorur si instrument për të më shantazhuar. Kaq. Prandaj them që edhe unë lexoj si Çani, mund të kuptoj. Një kafe Bourbon, Sofi.
kafe Bourbon. Prandaj them që është shantazh i mirëfillt edhe duhet. Po vajzën nuk e shoh. Vajzën nuk e shoh më brenda, por na shoh mesazhin. Nuk e di pse e lexoni kështu. Ai vajzën thotë që kam një marrëdhënie intime për disa vite. Kam patur, kam patur për disa kohë. Por kursin ma kanë bërë ata, të cilët nuk më mundën dot gjatë zgjedhjeve. Po kursi nuk erdhi kështu nga ajri, kursi nëpërmjet një instrumenti erdhi. Po nuk kemi sigurt gjë. A di kur do thoja unë ndarjen e vajzës nga kjo gjë? Nëse kamera nuk do ishte në çantën e vajzës, do ishte në zyrë. Pastaj se i rënë në kurth. Pastaj thot, nuk mund të jem unë më njeriu që punon në zyrë shteti, pasi e kam tradhuar besimin aty mira njerëz të tjerë të tjerë. Ndjes gjithë për minjojen kudo rr rr. Mirë, kjo tregon që është serioz dhe i përgjeshëm. Patjetër më nuk më përsipër, po unë prandaj për të. Po përpara thot, pas një fushate dhe përballje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas cilës e zdoa fitues, fatkesish, unë ra shprej një kurthi të përgatitur me detaje nga e njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa në zgjedhje. Saktësisht kjo që thash unë. Po ku është vajza këtu? Po ku është vajza këtu? Se instrumenti se kurthin e thot direkt pas prandaj po flisnim për provat, që po flisnim për që bra, që duhet të sekuestrojmë për vajzën. Bëhet një pistë fort kjo nëse vajza është e përfshirë. Okej. Atë po. Atëre. Atëre. Plasim pyetjen tjetër në ekran vetë. Tu është momenti filozofit, zonja e zotrin, që në mëson antikiteti, suri, seksi dhe pushteti. Antikiteti... Gjithmonë në kuadrë të kësaj video, po nga kjo mangës punë të po. Kjo është tjesh përsëritje për erën e disa miliont e të njëtës histori që nga ndodhë që nga antikiteti deri më sot. Antikiteti në mëson së pare njerë që seksi është sport, sigurisht edhe moderniteti që po kthehet në antikitet, po sill të njëtën gjë. Në antikitet, seksi është përdorur si mjet jo për shantazh, por për të arritur pushtetin. Për shembull, thuhet që Aspasia, që është gruaja e Perikliut, gruaja e njeriu më të famshëm të klasicitetit grek të Athinës. Perikli që edhe babai i Çulit. Me qira fjala, po. Ta gëzoj. Sa bukur ta gëzoj. Gruaja e tij, Perikli që s'na shikon. Ha? Gruaja e tij Aspasia thuhet, nuk ka siguri, po thuhet që ka qenë prostitut. Pra një grua e cila i njifte shumë mirë artin e joshit. Aspasia. Aspasia e madhja dhe thuhet gjithashtu që një nga arsyet kryesore të sukseseve të mëdha të Perikliut ka qenë Aspasia. Mendohet që Aspasia mund të ketë qenë vetë mendja që fshihej pas forcës së Perikliut. Dhe ajo e përdori, nëse është kështu gjithmonë, seksin dhe joshin për të lidhur mbas burrit më të fuqishëm të kohës. Dhe që ishte e bukur Aspasia. Ishte shumë e bukur dhe për të ngjitur majat e pushtetit. Në Rom, për shembull, le të shkojmë në Rom, perandorët e përdornin seksin për si mjet tregtie. Pra, perandori kishte oficet dhe kërkonte seksin, ndërkohë që të tjerët, kryesisht të rinj dhe të reja, meshkuj dhe femra, ofronin seksin për të marrë oficet. Sigurisht. Tiberiusi, për shembull, kishte një vilë të famshme. Tiberiusi do të shpjegosh gjithë apo publikun. Perandor romak, pra, apo jemi në Rom. Kaq, kaq thua ti, po thua ti Tiberiusi perandor romak, kaq. Po gjithsa jemi në Rom, Tiberiusi. Nuk e kupton njerëzit. Okej, Tiberiusi perandor romak, kishte një vilë në Kapri. Capri, se fini Capri, se fini putain çfarë. Dhe rreth viteve 30-40 mbas Krishtit, dhe në atë vilë kishte një pishinë të madhe dhe kur futej aty kishte djem të rinj, të cilët ndërkohë që notonin e kënaqnin dhe Tiberiusin. Një tjetër grua e famshme, Melisina, që është gruaja e perandorit Claudius, ishte e famshme se organizonte festivale seksi dhe thonte të gjithë prostitutat e Romës për të parë se cila nga ato shkonte më shumë burra gjatë natës. E çe po ke burga që nat kop. Dhe imagjino kush fitonte? Ë? Vet gruaja e perandorit. Vet ajo fitonte gjithmonë. Vet Mesalina po. Kështu që antikiteti ishte i mbushur me këto. Ka dhe një histori të bukur të Pompejit. Pompeji ka qenë qytet qefi në antikitet dhe në vitet 60 pas Krishtit. Të cilin sot i vizitojnë rënojat po. Po, sot është i famshëm për rënojat, për shembull në shtëpitë publike të Pompejit. Tabelat që tregonin drejtimin ishin asgjë tjetër përveç se falluseve në ereksion. Kjo do të thuhet për publikun. Falluse në ereksion, domethënë organ maskullor i ngrehur. I ngrehur, po. A drejtimi që tregonin organet maskullore të çonin drejt shtëpive publike. Në vitin 60 para Krishtit në Pompej shpërtheu Vezuvi. Dhe ra dhe edhe hiri edhe ajo që bie magma nga vulkani. Vulkani, po. Dhe njerëzit i ngrihu. Njerëzit i gjetin momentin që ju ra lava në kokë. Dhe ashtu janë dhe sot po të veshë. Dhe ashtu janë dhe sot. I kam bërë bukur sa bukur shesit italianët. Një statuj më e famshme është e një të riu i cili po masturbonte në atë moment. Po bravo. Dhe ka perle është. Dhe ka 2000 vjet në atë pozë. Aq i madh ishte kënaqësia që ndjente ai njerëj, saqë i ra lava si për të dhe ngriu ashtu. Është në muze. Është në muze, është një mrekulli. Është një mrekulli. Ata që duan leta kërkojnë. Edhe po mos jetë vërtetë është Ben Trovata vësh llaktar, sikur ta kanë bërë më. Është në muze. Një pervers sikur ta kanë bërë atë. Ta kanë bërë më vërtet, jo se është
Unë ke pasur që është e vërtetë më. Është një mendje përvrese që ka bërë atë, e kupton? Pra në antikitet, jo, jo, është turist, për të marrë për të prerë bileta, në antikitet seksi të thash ishte e di, po jo, jo, flasë të çështjes dominimi, po Pompei ishte i njohur, pra ka sot. E beson ti që atë ka zënë sigurisht më ore zotri, një nga ndërtesat që ka shpëtuar sot në Pompei është një shtëpi publike. Është akoma aty. Dhe afresket e asaj shtëpie publike janë aq të bukura në kuptimin e liberalizmit, sa që dhe sot njerëzit nuk e arrin dot ato momente, sigurisht, pozicione, liri seksuale. Për të bërë asociacion me këtë që ndodhi. Për të bërë asociacionin është ky vllaç. Atëherë në antikitet ose në Rom më mbrapa, nuk ishte dramë, nuk ishte as shtelje. Normale, po them është gjë normale. Jo, jo, që ta bënin nëpër zyra, nëpër gjëra të tjera. Vetëm nëpër zyra. Nëpër zyra. Atëherë ndoshta koncepti i zyrës ishte vështirë. Forca e pushtetit dhe ishte e njohur. Ishte në fronë, pra në pallatin e pushtetit. Prandaj në video që shikojmë, akti bëhet tek ariga e kryetarit të bashkisë. Po pra. Pra Safeti nuk është asgjë tjetër vetëm një ripërsëritje pak më lehtë e skenave perandorake të lashtësisë. Pra ku seksi ishte më shumë se sa çështje penetrimi, se ti e do kështu tani. Çështje. Jo, se dua unë kështu. Kështu e do gjithë dynjaja, ta kuptoj, është e thjeshtë fare. Po mirë më që ta themi më thjesht. Seksi kur bëhet në zyrë, më shumë se sa një çështje penetrimi, është një çështje dominimi. Pushteti. Dominimi, dominancë pushteti. Je i papartë. Dhe sport, dhe në qoftë se për shembull Rama luan sport në zyrën e tij basketbol, që po. Në qoftë se Velia në zyrën e tij ngre shtanga, çish ato thot ngre kshu ka nga këto që bën stërvitje. Do. Se Safeti të mos merre me një sport tjetër në zyrën e tij, siç është seks, siç është seksi oral. Pra sot Safetit nga kjo studio ne do t'i themi thell-thell, nuk ka pse të ndihet i turpruar. Fare është në dritën e antikitetit, ai thjesht po bën një sport, po stërvitet për të marrë pjesë në një kampionat. Ja pse ky emision ja vlen të ketë. Jo sa shikon. Si thuhet anglisht, ti je krenar. Be proud. Be proud, Safet, be proud, please. Po mbashim nga zi. Dhe ju e dini që... Kenë Suedi tani flitet që do bëhet sërish një kampionat seksi, si që është bërë në antikitet. Ata janë brillant, ata nuk... Ka pas një kone vikingve dhe ata, ka historin gjatë nga vikingët. Tani, Kuksi e ka për fejsusin e vetë. Po jo, në Suedi nuk... Ah, pitën kjo meriton një tjetër brigat, pitën Kuksi e ka për... E, me qëra fjala, një e vërtet ju e dini, në këtë emision, shikohet nga këndvështrime ndryshme. Shikoni pyetjen tjetër në ekran. Ky është momenti çulit, regjizorit. Çulit, si e shikon regjizori këtë që ndodhi sot? Kemi të bëjmë një thriller politik, Revolucioni. Do të thotë titulli është Revolucioni. Një thriller i cili fillon me liderin blu, i cili thot, tani fillon rëzimi i pushtetit vërtet, të pushtetit të orgjive, se këta janë tanë me orgji, këta ku do një shkojnë, edhe atje, edhe këtu, vetëm orgji, gjishka orgji, atje, edhe mbledhe ta. Kështë Berisha, teta. Ata që ka aty për edhe dhe i thot, ne këta mund të rëzojmë vetëm me defektin e tyre, me të madhë, dopsia tyre me e madhe, është seksi. Ashtë perl. Ata pëndesin për seksi. Si kur tjetë e vërtet kjo, është perl. U e besoj. Pyta, po se duhet fillon të Kuksi, sepse Flamur Noga thot, unë e njëm mirë. E jam mirë. Flamuri vetë është Kuksian. Është Kuksian. Sa fet gjithë ka qenë me pëndën, ka qenë i djallë. Jepi çuri. Edhe këtu fillon gjithë pjesa e bisedës parë, se duhet gjithë statistikat, çka ka qef më tepër, se gjithë problemi është, e ka qef seksi normal, e ka qef seksi oral, a ka anal, do më ka disa gjëra të cilat ne kuvizohemi për hirë të orarit që ti themi. Edhe këtë pa tjetër duhet kryohet një dosje, sa vjeç duhet jetë personi që është për balë, etjera, etjera, gjitha këto merën për sipër, dhe kuptohet që fillon zbatimi i dosjes parë. Problemi është që nuk kemi një dosje, edhe këtu. Pra nuk kemi një video. Kemi aq video sa ka fituar Partia Socialiste Bashki. Do të thonë gjithë kryetarët e bashkive do të shifni gadal gadal me nga një video. Dhe filmi parashikon si në Zoom, e kemi parasysh atë programin e Zoomit ku janë gjithë ato
po që gjithë janë pozicione të ndryshme, edhe njëherë del njëra, njëherë del tjetra, njëherë del tjetra, njëherë del tjetra. Edhe ky është revolucioni vërtet në fakt. Ky është revolucioni. Edhe në fund fare, patjetër nuk ka çfarë të bëj qeveria për hir të faktit që e dashuron kaq shumë seksin e tjera, jep dorëheqjen, edhe ky është triumfi i vërtet i demokracisë vërtet i sa një dhe tjera, tjera. Pra ky është një thriller politik i cili tregon që në fakt revolucioni i vërtet ose antirevolucioni do të ndodhi nëpërmjet seksit në Shqipëri. Edhe ka ardhur koha këtë përshtypje. Një big up për Çulin. Bravo, bravo. Dhe shikoni pyetjen tjetër në ekran. Para ju rikthyem fillimit të emisionit, kur Bill Clintoni dhe Monica Lewinsky bënin seks oral, pra ajo i bënte seks oral Clintonit, Billit, në zyrën ovale, ovale në shpinë e bardhë, debati u përfshiu i gjithë botën. Tani, le të imagjinojmë për një çast që në zyrën e safetit, në 6 qershor të këtij muaji, pra 10 ditë më parë fiks, nuk kanë ndodhur asgjë tjetër përveç se seksit oral. Dhe pyetja që ngrihet si në atë kohë, a konsiderohet tradhti, pra a mund ta quash tradhti seksin oral nëse nuk ka penetrim? Ky është debat që nuk është mbyllur akoma dhe sot e kësaj dite. Njerëzit janë ndarë pro dhe kundër dhe ju që pra shikoni reagoni te numrit celularit që ju kam dhënë atje poshtë, që unë do lexoj tani sa të përgjigjen miqtë e mi në këtë studio. Le ta fillojmë. Le të fillojmë nga Çuli që është regjisor. Çuli sipas teje, po këtu më duhet bindja jote personale, nuk më duhet fare ç'mendon njëri dhe tjetri. Ti vet, cili është qëndrimi jot? Pra, abstrahon nga rasti i Safet Gjisit. Abstrahojmë, marrim spunto nga rasti i Safet. Po aman tani s'ka lidhje fare. Seksi oral në vetvete. Qoftë ky kur një mashkull ja bën një femre, ose kur një femër ja bën një mashkull. A quhet po, a quhet tradhti apo jo? Më tepër se tradhti. Sepse në vetvete. Ti mendon që është më tepër se tradhti. Më tepër se tradhti. Po. Sepse në vetvete përmban edhe poshtrimin. Përmbledh domethënë edhe fuqinë e distancës pushtetit, pra poshtrimin. Poshtrimi është sistem fotografik. Nga herë unë e shikoj pjesën e seksit oral, sidomos femra, tek se tani jemi detyruar edhe këto orë të themi femra kundrejt mashkullit. Është një orë keqe kjo, s'po themi asgjë tjetër. Okej, okej. Si një edhe një mënyrë ku mashkulli tregon fuqinë e pushtetit, po fuqinë e pushtetit për të poshtruar atë që është përballë. Se ti e shikon kështu? Unë e shoh si një lloj forme që her pas e përmbledh gjithë egon dhe narcisizmin e madh që mashkulli ka në vetvete. Dominancë. Po flas në rastin po dominancë edhe poshtrim, po, edhe poshtrim. Kjo është rasti kur ajo ja bën atij, po kur ai ja bën asaj? Ktu them që ka një lloj ekuilibri më ndryshe sepse flasim për një kënaqësi të vërtetë. Femra është shumë e thellë në ndjesitë e veta, në kënaqësitë e veta sa mashkulli. Shumë më si përfaqësor mashkulli. Domethënë kam përshtypjen që edhe në kuptimin e qelizave erotike, mashkulli është pjellë dhe dominancë e narcisizmit vet. Ndërsa femra është më tepër ndjesore, është më e thellë. Në këtë rast i shikoj këtu pastaj e quaj tradhti 100 milion herë më të madhe, ë, tek mashkulli që kryen aktin oral me femrën. Sepse aty ndjeshmërit janë shumë forte, janë shumë. A ti thua është më shumë tradhti kur një mashkull e bën një femre? Po, po. Normalisht po. Po, sepse shqisat e ndjeshmërisë janë shumë herë më të forta. Ti do thotë ai mashkull, dhe gjithmonë kur flasim për tradhti, flasim për tradhti kur mashkulli me dhe femra janë një çift. Janë një marrëdhënie tjetër. Bi. Jo, jo. Dyshe, janë një marrëdhënie tjetër, po. Paralele, një marrëdhënie paralele. Dhe ti thua që jo vetëm që është tradhti në dy rastet, po më e madhe thua ti është kur mashkulli e bën femrës. Se do të thotë që ai vjen akti kur ndodhi përmbledh të gjitha, po për mua jo, nuk flas për aktin tani, so, flas për procesin oral. Se lidh tradhtin me kënaqësin, këtë s'po kuptoj. Jo, nuk lidh tradhtin me kënaqësin, sepse unë nuk u mora fare me tradhtin. Pyetjen e tradhtisë e bën Çani. Jo, po ti më thua se është më, pra, prit pra, është më e egzageruar kënaqësia në qoftë se përdoret si mjet seksi oral. Pra seksi oral është si një fuqi e pushtetit kur e bën. Pra, është tradhti pra. Për mua është më tepër se tradhti tash. Po dakor, por po. Po drejt, është më tepër se tradhti, po nuk e lidh me tradhti, po është më tepër se tradhti. Si nuk e lidh, nuk e kuptoj këtë çuri. Ja po ta them, sepse kur ndodh tradhtia, ndodh bashkë me seksin oral, bashkë me seksin anal. Tani po flasim vetëm për seksin oral, më. Është më tepër se tradhti. Ky është këndvështrimi. Nuk është më pak se tradhti, është më tepër thuat. Jo, është më tepër, po. Po kur është dhe oral, sepse është edhe poshtrim në fund fundit, që ti nuk kryen asnjë marrëdhënie, mund se ti mund të bësh vetëm seksin oral, nuk kryen asnjë marrëdhënie tjetër,
është një super fund. Është jashtë prapë, është poshtrim. Nuk e di më ka pas marrëdhënie të tjera. Jo, po flasim vetëm rasti që është vetëm se ne nuk kemi prova që ka bërë diçka tjetër. Po mund të ketë bërë më përpara ose më mbrapa. Jo, po ne, jo, tani unë po flas. Po pyetja është simbolike, unë besoj që simbolike. Jo, pyetjen e kam të e. Thua akti seksual a quhet rasti? Akti, më akti, po prandaj them seksual. Po simbolikisht, prandaj po them. Unë nuk thash, ore, seksual jashtë çiftit mall. Kur është një marrëdhënie tjetër, po se Safeti po mund të ishte beqar sot kjo pyetje nuk do ekzistonte fare. Safeti është i martuar me Kalamaj, është gjyshe të jetë pra. A konsiderohet pra, a mund të quajmë Safetin që ja ka tradhtuar gruan ose edhe vajza tjetër? Që se kështë një lidhje me dikë tjetër, a që që ka trahtuar burin e vetë? Bill Clinton i për shumbull, kërë në gjyqë, po, ajo shkoj në gjyqë të këtë tjetër. Këtë debat këtë pyjtë në bosë, syste se të hompe, Billy, a që thonë francesët nga Billy filloj. Billy vetë, kërë pyjtë për këtë qështje, për të pyjtë që thua, pikrish, tha vetë që nuk është se trahtova atë të tha Hillary. Hillary, po pra. Hillary, ishte thjesht një moment tensioni dhe çlirimi nga tensioni. Po pra. Dhe këtu fillon debati. Kjo i bie çuri që çdo lloj marrëdhënie paralele her pas here një mashkull ta kryej jo për të tradhtuar atë tjetrën, por për hir të fakt se në atë moment ndihet i tillë. Dhe ka femra, asgjë nuk i bie që të tradhtim. Po debati pra. Dhe ka gra dhe femra që në momentin që kapin burrin e tyre duke tradhtuar, i thon a e deshe? Dhe në momentin që marrin një përgjigje ose siguri që burri nuk e deshte, e bëri thjesht për çef. Nuk e marrim po tradhti. Po, këto janë femra. Prandaj është debat inteligjent që arrin të kuptojnë dobësinë e mashkullit. Çështja e femrës vet pra, ose e mashkullit. Po, ose e mashkullit. Prandaj debati vazhdon te një femër e gjerë shumë që arrin të kuptojë dobësitë mashkullore të një mashkulli, se këto janë dobësitë e mashkullit. Ka pafund femra. Kurse një femër kur tradhton, vetëm këtë gjë mos e harroj. Kurse kur një femër tradhton, tradhton shumë më thellë dhe shumë më brenda dhe falja e këtij faji është një çik shumë herë, jemi dakord, shumë herë më vështirë. Ka shumë mashkull që e falin. Prandaj vet ka dhe mundet që në botën që po jetojmë sot, kur njerëzit janë më mendje hapur, edhe kjo gjë ndodhi që dhe mashkulli fali. Ka dhe meshkuj, por... edhe femra dhe meshkuj që nga që nuk duan të ndihen të tradhtuar, çon me dorën e tyre të tjetrit poshtë histori tjetër ajo se zgjon. Kjo, kjo është bisedë ha. Është histori tjetër. Hillary vet, Hillary vet, Hillary vet e fali Billin sepse nuk u ndihet tradhtuar. Sepse ai u betua që kanë bërë vetëm seks oral. Hillary dhe shkoi në gjykatë, se këtë me çurin bëjmë bisedonim, historia shkoi në gjykatë. Po ku kemi të bëjmë me Amerikën që e kthejmë fiction gjithçka. Pra kjo historia është tradhti apo jo? Vajti në gjykatë. Nuk e di kush version ka fituar. Nga gruaja më ka gra që nuk e quajnë tradhti, jo vetëm oralen, por edhe vaginalen, edhe anë. Ju fitoj gjyqjes, këtu jam kurioz. Se unë di që ka shkuar çështje. Jo, nuk është fitoj. Jo, ka pas i përgjigje, ka pas i vendim gjyqi. Është çështje gjyqi ishte më shumë ai ishte lëngu i Billit apo jo, u morën me fustan. Okej, u morën vetëm qofse. Sepse në fillim ai Billi e pranoi apo jo? Billi e pranoi mbasi një prokuror i pavarur e vërtetoi se kishte ngelur lëngu në fustan i Billit. Edhe kjo me qëra fjalat e provat e spakut aty duhet të ketë shumë lëngje edhe në zyrën që të marrin shumë nga spaku amerikan, nga FBI amerikane ka lëngje edhe në zyrën e Safetit. Po, histori tjetër. Pra, historia është e mbushur me lëngje. Historia është këtu, varet nga personi vet. Pra, ka persona që quajnë tradhti dhe një shikim, për shembull, pse e pe tjetër. Merr ajo. Tani jemi në seks oral vasi akt. Po, ka persona. Ti thuri nuk e quan apo jo? Un vet. E quan tradhti apo jo? Po të mendosë mua. Jo. A quaj këtë moment? Po, pra, seks oral, jo të Safetit, më valla. Ore në Parim, në Parim. Një marrëdhënie ku nuk ka penetrim, ka vetëm seks oral, valla. Kaq. Mbaron punë me seksual ikën mirëpafshim. Është tradhti apo jo ndaj partnerit që ke? Un kam një qasje shumë me libertinën në këtë. Prandaj ma thuaj pra. Ma thuaj një po jo dhe pastaj sqaroj qasjen. Jo, sepse për mua nuk varet nga akti, varet nga mindseti, pra çka ka pas në mendje Safeti kur ka bërë këtë akt. Pra nuk është tradhti. Po duhet pyetur Safeti. Po kemi jo ka drejtë të tjera të thonë. Pra nëse ka qenë për një çlirim, ose për një nevojë siç ta thash në fillim që për një nevojë të një të çlirimeve të komplekseve edipiane që duhen të çliruar deri në 7 vjeç. Jo vetëm që nuk është tradhti, por është dhe terapi. Po thotë që kam disa kohë që jam me te, që kam pas marrëdhënie me të, thot vet. Dakor. Po pra, me të vërtetë ai, po. Si fakt. Nuk është, e kuptuar. Çuli e quan më shumë se tradhti, ti nuk e quan tradhti. Në përgjithësi në Parim seksual nuk është tradhti sipas teje. Varet se si nisesh, më varet se si nisesh. Gjithmonë varet. Edhe seksin e bën ndryshe një mashkull dhe ndryshe një femër. Edhe kënaqësinë ndjen ndryshe një mashkull dhe ndryshe një femër. Në konceptin tim një mashkull nuk tradhton kurrë, edhe një. Nëse nuk e zvendçon të dashur me gruan. Po ishte pyetja, seksi me një tjetër. Seksi me një tjetër, a quhet tradhti apo jo? Nuk do të kishte kuptim. Po ku ne themi seksi oral, pra vetëm kjo pjesë, a konsiderohet tradhti apo jo? Kjo është pjesa më e bukur e debatit. Po se varet, pra varet në atë moment në fantazinë dhe në dëshirat dhe instinktet e një mashkulli, ai ka humbur gruaja e tij, të qenurit monumentale,
Në qoftë se një mashkull e mban grua në piedestal dhe në monument dhe në monumental, ai nuk e trathon asnjëherë atë. Po kjo është një çështje që një shumica nuk do binin dakord. Pra mund të bëj sa ardoj seksual me dikë tjetër, po ai nuk e trathon kur gruan e tij. Varet se si nisi, varet çka ka në mendje. Po për gjithë llojet e seksit, jo vetëm morale. Karamuço dhe pastaj kullo, karamuço, pastaj kullo. A ti vetë si e konsideron? Kur pyet Bill Clinton ta vazhdoi pak atë që tha miku im Cuni. Po më duhet një mendim jot qoftë mund. Ja, ja. Para se të vazhdosh atë. Ai tha një gjë që u harua këtu. Po i që ankthin, tha stresin. Kisha shumë ankth, ai ka vuajtur nga çrregullimet e ankthit Bill Clinton. Dhe e pranoi vetë këtë, pra ishte një formë mekanike. Terapi, pra terapi. Është një formë terapisë personale individuale. Ndërkohë që Hillary e mbështeti shumë në atë kohë, i ka ndërtuar në krah, etj, etj, pavarësisht se ka përtypur gjëra dhe se si është trajtuar më vonë, ajo pa pastaj me kalimin e kohës. Po. E para nuk është seksual. Është një marrëdhënie intime, një marrëdhënie intime, jo e përshtatshme, por nuk është tamam seks. Pra në termin shkencor seks, jo pra nuk quhet seksual. Po, është një term, jo, prit, më fal. Është një term i gabuar sepse seksi kërkon një marrëdhënie tradicionale, siç e njohim ne nga pra është thjesht një puthje thonë. Po pra, nga është pjesë e një marrëdhënie intime, po jo në atë formë tradicionale që njohim ne. Okej. Tani, është seksual. Pare si shikon më burr, seksi është penetrim. Në juridiksion, pra po është oral, ore, më fal tani, sa çka. Edhe aty ka çështje, çështje terminologjie. Në praktikë dysore. Si jo, mos është terminologjie fare, ai është akt më i ndarë, më vllaç. Jo, nuk është akt. Tani, pse po ta them kështu? Në kuptimin mjekësor është që organi maskullor të hyjë brenda organit femror. Nuk ekziston ajo, po themi këtu te goja vlla tani, ishte. Ore, po flasim për njerëzore vlla. Urdhon, njerëzit mund të quajnë seks çdo gjë sot. Po seksi nuk është seks. Nuk është seks. Atë nuk mund të jetë afi. Jo, po ka, për shkon që është debati për një puzje. Do të kapshët jam kurios. Po, po, po shpegohet se nuk kuptohet. Po, ja shë fillova, po... Një sekund, stop, e kalove, një sekund, e bërë forward, si të në frëngjisht forward. Jo, jo, transfer, po. Po, po. Pra, pastaj është thjesht perceptimi i partnerës vërtet, se si e konsideron këtë. Ka, që e konsiderojnë, po, vërtet një trafti, po, po se keni parasysh që mbas asaj i puthet e tjere tjere, ka shumë gjëra të tjera, efekte anësore të ashtu quhetura. Që si ai e shoqëron aktin rast pas rasti, ja? Po rast pas rasti. Po, ne kemi afërguar nga rast stafeti tani. Në jurisprudencë, praktikën ndërkombëtare gjyqësor, pra praktikës gjyqësore, që ne themi jurisprudencë, po? Nuk quhet seks. Një gjyqtar si do të gjykonte këtë çështje? Nuk është, do të kishte vetëm seksual. Ja thashun. Nuk është marrëdhënie, marrëdhënie fizike e papërshtatshme, kaq. Nuk është trafik. Në formë jo. Është gjithë meshkujt shqiptar sot përmendore për këtë dy. Pse? Do t'i thonë grave. E shifni. A shifni. Edhe le të vim tani për një sekondë. A shikoni që nuk është. Kulla, do vrojmë me kullën se pastaj do ikin të zotrin Lindenberg. Gratë janë të zgjuara nga ne dhe kuptojnë më shumë nga sa themi ne. Dhe një grua e mençur nuk e prish kur familjen për një moment aksidental. Kur? Këtë nuk e di, por që janë më të mençur janë më të mençur. Po janë më të mençur. Ja, edhe gratë forta të cilët e prishin familjen për hir të një lloj sendre. Po flisni një kohë. Ju nuk e prish, nuk dëgjoni, le të thotë mos flasini një kohë. Shumë bën pishman. Mos i zinë një kosë nuk t'i gjoni, thot Legjo. Yes. Së përflasim. Kulla ky është moment i jotë? Thjesht, është një akt intim. Është trafi, a quhet trafi apo jo? Prit pra, është një akt intim, oral apo jo, po është akt intim. Jo, jo, po më fal. E kemi te orali, kulla, mos nik apo jo. Po the apo jo, nuk kemi të kjo pyetje. Okej, okay, është një akt intim. Është një akt intim oral, dhe sikur gjithsesi mos ishte kryetari i bashkisë Kuksit, do të ngelej një akt intim personal dhe nëse do ishte tradhti apo jo do ishte një gjë që do ta vlerësonte ai me tani me bashkëshortet. Kjo, kjo është e rastin gjithë. Duke qenë që tani kemi të bëjmë, do të flasim në Paris. Duke qenë që kemi të bëjmë me një shantazh të Mirfield, pra të Mirfield, kemi të bëjmë me një shantazh të shitur për tradhti. Nuk jemi atje. Po them pra, nuk u duhet rastin gjithë fare. Unë mora spundon nga kjo. Ju i ka futurova un plak. Po, un them, akti vetëm akti oral, valla. A, a mund të konsiderohet trafi apo jo? Ky është debat që ka plasur që nga gjyqi Clintonit. Po si çdo gjë, si çdo gjë tjetër edhe këtu konsiderohet edhe po edhe jo. Bravo. Po unë pandaj duhet të mendoj në ton. Çështja deri tani mora vesh që Çuri e konsideron më shumë se trafi. Çuri tha jo, Karamuço tha jo, është terapi. Ti çfarë thua? Unë po them që edhe po edhe jo, por është. Mos ja jo, kula, jo, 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 kula, kula, më duhet po po jo. Baj qendrim, kula. Kula, po, unë kam qendrimin tim, unë. Baj qendrim. Po, unë kam qendrimin tim, unë. Baj qendrim. Është një shantazh i Mirfield pikërisht. Por kula nuk ka lidhje. Pikërisht gjicit. Pikërisht për për treguar, për ta shantazhuar gjicin me një tradhti. Kula, po sofras për gjicin. Po për këtu është, këtu ka lind çështja. Morë kula, ka mundsi të, morë kula. Po. Kula, lutem.
Po, ne po abstragojmë nga gjithë sikulla. Si çik tema. Ajo që kanë dhënë të gjithë sot e bën gjithë dynjaja. Tan hik, harroi personazhet. Po çan, po e diti sa herë, e diti që raste të tilla ka më mirë në botë për ditë si shantazh. Si shantazh për trafik. Po ne mos shantazhin. Si po prit se është mjet spionazhit çan. Nuk kemi aty okulla. Po nuk kemi aty okulla. Jemi një rast normal, po të pyes. Ore gana njerëzore. Jo mor jo. Ore kulla harroi këto, më harroi këto, më lere atë. Mos ke dal video fare. Nuk ka video fare, më harroi. Harroi video. Po. Ore, një akt që është vetëm akt oral. Po. Është tradhti apo jo kaq? Harro, nuk ka. Nëse ai, nëse ai me mendje ka ikur tradhti, është edhe vetëm me mendje është tradhti. Ah, bravo. Pra, u ndan pra. Çuli dhe kulla për arsye të ndryshme e quajnë tradhti, Curi dhe Karamuço nuk e quajnë tradhti. Ju në shtëpi jam i bindur që bëni tifo, o për Çulin dhe për kullën, o për Curin dhe për Karamuçon. Ja se debati vazhdon. Ndërkohë, mesazhet tuaja janë pafund. Dhe më njëherë, pas pauzës, unë do lexoj mesazhet tuaja për t'u respektuar. Le të vinë ato radio, para se të vinë ato. Për një xhiro, se ju dini me se ngrohet dhe ftohet. Katedralja Sixtine dhe shtëpia e bardhë, fita. E, nuk ka si karrieri. I vërqen kjo fjale, eh? Karrierë. Kujdes. Sepse karrierë Albania zonë e zotëri kanë pritur dhe në Shqipëri, e keni tek materiteti i ri tek Koçë Glozheni e nga mbrapa, ose të gjithë me Alpha Center, gjithë me Hotel Hilton, kur zbriti në UNAZ, këtej, për balë, palatë me shigjeta, super karrierë Albania, shikoni, është ka revolucionarizuar, jo, në asnjë mënyrë, ka revolucionarizuar botën e kondicionimit, u i liami shkreti, ishe vetëm 25 vjeqë në ato kohë, dhe quaj, muhabet ka ndodhur 120 vjetë për para. U i liam karrierë, quaj, 25 vjeqë ingjinerë, ka bërë namin. Shikoni suksesin sot. Prandaj bëni ju pjesë e këtij produkti brillant. Se vetëm që është luks, po të kushton dhe energji. Ja u thash adresa se ku janë, direkt në zonën e të ndjeni si president ose si krye bashkiak. Po ju do ta zgjidhni urgjent karrierin, unë për vete e kam bërë. Me gjitha fjala, le dio bashkë me DJ Redin, me tani do bëjmë një xhiro të sa miqë të tjerë, se kam betur akoma hapësira komerciale për të blerë se banimet janë shitur. E kejë në Yzberisht, e rotonda Yzberisht, dhe gjitha rrugët që në atje, quhet Grand Galeri zë Gazdotrin, edhe është një super ambient, 7 vjetë njësi të ndryshme trektare, të dyqane, zyra, magazina, tashmë të përfunduara, gati për aktivitet. Zitoni për që ndë ju pjesë sukses, për zitoni tani, toni e digjuam të qani. Do keni numër telefonit 069 60 500-05, Ledio e ka në besiguri, Ledio e ka në telefonin në ekran, po atje është. Meni telefon të ore, e digjom të qanit e njoftimin. Do ka për qmim. Grand Galeri e pa parë. Tani me rrugë të reja që janë bërë fab, më vrim me njerë, super. Kujdes, të njëtët pronari që kam bërë ato, kanë dhe Almeksin, zënë e zotin të rrugët Durësit. Gjitë me mistin e arsimit. Almeksi, vendi ku ju mund të arredoni zyrën, dyqanin, shpintua gjithçka. 25 vjet eksperiencë ka Almeksi në treg, çmime konkurruese, outdoor, indoor, gjithçka, dizajn, larmi modelesh, transport e keni dhe montimin e keni falas nga Almeksi, urgjent zitoni, janë pa parë të Almeksi, te, me eksperiencë madhe shumë. Showroomi të rrugët Durësit, 200 metra nga sheshi Skënderbej, sa përkaron Ministrinë e Arsimit, paf majtas. E, dhe diçka tjetër. Kujdes, së shpejti Almeksi do ketë 1000 metra katror showroomin e ri me sipërfaqe 1000 metra katror. Ku do thoni ju pikërisht në Grand Galeri që u thash pak më parë. Në Yzberisht rotonda, të papar. E me që Rafiala, ky është momenti miq që ne të kujtohemi se jemi ne jemi ajo që pim, që do thot kujdes ujin që përdorni. Si e përdorni, nga e merrni, si e filtroni. Quhet Kangen Water. Më vuri një muzikë pa fjalë, digjeret në sfond. Pa fjalë, nga ato pa fjalë. Se më bëj mua të bulëvis shoja, për të vdes. Kangen Water. Makineria ujit me mirë që ka, që ekziston këto moment në Shqipëri, po do ta marrin spitalet gjithë dynjaja. Është Kangen Water, zë e zëtri, një makineri e cila ujin e vdekur e rikthen ujit i gjallë duke ionizuar edhe rritur pH-in. Kujdes, largon nga trupi gjithçka që na prish çdo sistem të strukturat dhe nuk është alkalin kjo ujë, ka 6 opcione përdorimi, se cila e pH-në e përkatës për funksionet ndryshme. Konsumimi ujë të alkalin rezulton në një së përfitime shëndetësore.
e gjitha acidizete nga stomaku, largim e toksinave, ndihmon rrugën e lëvërave sheqerit, hipertensionit dhe shumë tjera, rigjeron lëkurën, hidraton, gjithçka që mos i lodh kokën, do ta keni në shtëpi atë makineri, sepse në fakt, edhe kur të karën flokët, po të pishtë ujë nga kangen water, të rikthehen flokët blak. S'ka të bëjë me mbjellje, fare. Asnjë sëmundje, kujdes, ndihmon shumë sepse të heq gjithë sëmundjet kancerogjene që mund të zhvillohen në trupin tënd. Se ju e dini, duhet një mjedis alkalin për zhvilluar sëmundjet kancerogjene. Kjo makineri quhet Kangen Water, është një makinerë japoneze, e famshme në gjithë botën, në Japoni dhe në gjithë botën, në çdo spital. Përveç se e kanë marrë dhe individët, është çdo spital kjo makineri quhet Kangen. Ka benefitet papara. Në Shqipëri duhet ta keni patjetër thirrje për Ministrinë e Shëndetësisë. Kujdes, informacion serioz. Kangen Water, zonja zotrin, nuk shet makinerin, por shet mundësin për një shëndet të paparë. Ne jemi ajo që pimë. E, të vinë atole t'jo, dhe unë fërëndore jashmase, kullën, curin, qullin dhe karamuqon për këtë debat konstruktiv, interesant. E, shkencon bitë gjitha, bi një video që sot ka bërë namin gjithandej. Jo vetëm Shqipëri, po kudo është përhapur dhe jashtë kufijve të Shqipërisë. Sa fet gjizit, ne këtej stet urojmë që të mbaj veten jeti qetë, të mos dhjeti turpuruar, sigurisht gabimi ti është që e bëri në zyrë, kjo është histori tjetër, këtu e kap ligji, të shofim zhvillime zdo jenë, a do harohet sa fet gjizit me njera, po të bëja të i takula, të bëj kalzim për shantazh. Dhe ftojnë studio Adnan Budinën. Libri Mont Budinës në treg, zonja zotri, romani më i ri, me titullin Nata e zjarit bardh. Nuk është një tjetër veç se fabula e një personazhi një të racës teatri kombëtar që flet vetë parë. Gjetje papare Mont Budinës, bravo Monti. Ndërkohë ky roman vjen pas dy librave të tjerë të Mont Budinës, Kok Mushkat, La Uet Press, dhe një tjetër... Faleminderit. Monodram satir nga Edmond Budina, profeti kokoshkave, zonja zotrin. Ja para arsit e veprave të Mont Budinës, po ndërkohë sonte do flasim pak me Montin për këtë roman që ka dalë në treg. Monti, faleminderit që më erdhe sonte në pjesë të vonesën, po para se të mësuar diçka për librin Monti. Sigurisht si qytetar i angazhuar që edhe artist i angazhuar më duhen dy fjalë. Po të thuash nga një pozicion i neutral më shumë, jo nga pozicion politik, pra jo politikisht. Si u duk ngjarja e sotme që ka bërë nami në rjet? Ngjarja e kryebashkiakut Kuksi që u kap në atë video, që u filmua. Unë personalisht jam kundër nxjerrjes së gjërave intime, pavarësisht faktit që është një dhunim, të jem realist, është një dhunim i... Nga që ngjarja ndodh në zyrë. Që ndodh në zyrë, po unë jam absolutisht kundër publikimit të momenteve intime të njerëzve, kushdo qofshin ata, nuk më pëlqejnë fare dhe më duket një mënyrë e ullet për të sulmuar të tjerët. Ka shumë mënyra për të diskredituar qoftë gjicin, qoftë njërin, qoftë tjetrin. Për mua këto janë gjëra shumë të shëmtuara, pa dyshim, por në intimitet njeri ju bën çdo lloj gjëje, do më thënë. Natyrisht, nuk jam shumë me këto që jo e ja kanë bërë, jo e ja kanë sajuar, jo... Po dikush e ka bërë, o... Po dikush, po... Pa, ashtë normal, rivaliteti është aqë fuqishëm, sa që për të eqë tjetëri... Pa, diskutim që rivaliteti është... Po të larguan nga fusha e lojës... Aqë fuqishëm. Po, pse nuk më merë tje, për shumë, dhe hipotezat të tjera, për shumë, të kënë bërë miqtë e vetë, që duan të mbulojnë gjithë këto skandale... I bërë në gjithën e këto? Që
kërkuan të mbulojnë skandalet që kanë plasur, ja qisin këtë eliminojmë kësa radhe, hajde na del gjithë, si është me i dopte nga gjithë. Janë gjitha hipotezat, janë gjitha pistat të hapura. Mikse vetë, kundërshtarët, ajo vajza vetë mund të këtë bërë, dikush tjetër që ndoshta është bërë xhelos se gjithsesi është akuzuar jo po me tenderat e bërë gjërat e këto. Se ky të ketë marrë ka shumë lekë jo unë. Çdo gjë mund të ndodhi. Fakti që ne merremi me gjëra të tilla kur ka gjëra kaq të rëndësishme në këtë vend, për mua është skandaloze dhe ne jemi një shoqëri akoma primitive. Ti Budina që i përket një brezi tashmë jo të ri apo jo? Po. Si të duket kjo epoka që jetojmë që është një epokë ku, si thua, jemi totalisht të zhvilluar nga teknologjia që kemi në duar. Është natyrisht është e ke gjetë veten me këtë epokë, ke gjetë veten se thuash apo padyshim, unë e kam gjetur, nuk jam i nuk e kundërshton, nuk e refuzon. Absolutisht fare, absolutisht fare. Jo, absolutisht fare. Natyrisht unë akoma për shembull edhe në të shkruar shkruaj me dorë së pari, pastaj edhe në kompjuter, por unë kam përdorur edhe makinën e shkrimit, kam përdorur mekaniken, kam përdorur makinën elektronike të shkrimit, kam përdorur kompjuterin. Tani pyetja është metodologjinë që kemi vërdall dhe që sa më shumë me janë me këto inteligjencë artificiale këto. Si t'ja bësh që mos zhvillosh me caktuar instiktet? Se humanët instiktet do i kem patjetër. Po tani po mundohet difuzia e robotët instiktet. Në qoftë se do të zhdukim instiktet që janë brenda nesh, ne do zhdukim që njerëzore. Domethënë ne jemi qenë të gjalla. Unë për shembull në qoftë se gjithsi e bën atë në një moment tepër intim është për mua është një gjë fare normale. Si thua që i vetëm faj gjithsi thësh që nuk më falë, nuk e ndaloj do të tundimin, dhe e bëri të zyre vetë, e bëri fikse të poltoni kërë. Pikërisht, kjo është ajo që është e dënushme, në të themja të që është, po të mos harojmë, nuk ka njërës... Po mendojnë që si gjithë, që palesa pushtetara bën atje, po kjo shkret i opa. Kjo kapër, kemi pasu një shok në Vasov Angjeli, i thoshte për di kjo që e kapën. Mund shkoj, ti shkon, atë tjetrin e kapin të ziun. Edhe këtu është e gjithë historia, më kupton, që të tranzijojnë. Se të gjithë ata që bëjnë moral, bëjnë shumë më tepër, shumë absolutisht. Po bëjnë shumë herë më tepër, po të gjithë nuk janë sa hipokrizë, thënë. Hipokrizi sa duash. Sa duash ka hipokrizi sepse ka njerëz. Mot Budina, më intereson opinioni jot, se ti je një artist i angazhuar prej vitesh tashmë dhe publiku të njeh. Ti sot, po ta kishe përballë sa fet gjithin. Çfarë do i thoshje? Ndjehu krenar apo ndjehu i turpëruar? Jo, krenar, s'ka pse të ndjehet, përderisa ka bërë një gjest në që dashin krenar. Krenar në krevatin e vet le të ndjehet sa doja, e thashë pak më parë. Po ndjehu i turpëruar, do i thoshje? Po padyshim, sepse kur bësh objekt i opinionit publik, natyrisht që jo për faj të tij, mbase që po faj i tij qëndron në faktin që ai e ka bërë në një institucion dhe kjo është e dënueshme. Domethën, por ky tundim nuk ish mangët askujt. Domethën çdo njeri mund ta ketë bërë, e ka bërë dhe vazhdon ta bëjë. Ti thell jam niston këta njerëz apo ç'e bëjnë. Mund tash jam niston, nuk mund të them që jam niston, domethën po sepse ti je për shembull do të jesh pak liberal apo. Po padyshim liberalizmi është një tjetër gjë dhe dhunimi i por nuk ka dhunuar njerëj gjithjetë. Ka dhunuar poltronën, ka dhunuar zyrën, ka dhunuar, sepse në Tiranë përflitet që të gjithë në përdhomat e ministrëve kanë, si i thonë këtyre, gjakuze, kanë në krevato dopjo për të fjetur në përministrira. Si dëgjoj, po njerëzit flasin, ja që nga njerë të gjenjë me... Po ja, gjithë i shkaj përshmë së kishtë e gjë. Po shkaj, po ja, sepse donte që në atë vënd, se nga njerë është vëndi që... Atë fanë, pra, atë fanë është me turin, pra. Vëndi që të nëzitë. Është doshta e jeb libi do pjesë e pushtetit. Jeb pikërish, pra, ka njerë... Sa i mu të mëte tavlinë e madhe, përshmë, që mblidhe që se tavlinë e madhe që rëpa. Jo, atje, atje afër Skënderbeut. Kupton, janë një sër gjëra që janë... Pra në thelb, sa i fajshëm është të gjithë? Që të themë unë, domethënë, e përsëris, vazhdoj ta përsëris, ai ka shumë mënyra për t'i gjetur atë gjithësit, që nga vjedhja e zgjedhjeve që janë bërë, që nga mënyra si janë bërë gjërat, se ka plot gjëra këtu që mund të kapesh. Kjo më duket shumë banale dhe një goditje kështu për të diskredituar. Nuk të duket një armë fisnike, thua ti që... Absolutisht, s'është fisnike. Për mua jo fare, s'jam fare dakord. Edmon Budina, le të themi, falenderoj për të hyrje që më bëtë për aktualitetin i cili është 20 në të momente. Pasta ju kishit njerës këtu, kishit edhe Vladimir Iliçin këtu që mund jep të opinione shumë të mira. Kështë Vladimir Iliçin? E këtë kanë për Çulin? Po me shapkën e Vladimir Iliçit, me mjekën e Vladimir Iliçit, kështu që shumë ata janë më të prirur për t'i thënë këtë gjëra.
Jo, po nuk e sulmoj. Jo, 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 s'kam ndonjë gjë, jo nuk e di fare unë. Si ke marrëdhënie me Çulin? S'kam fare marrëdhënie. Zero. Jo, nuk është problemi se nuk kam marrëdhënie me të. Po për shembull, unë kam qenë aktor i teatrit kombëtar dhe për këtë më njohin. Edhe kam punuar atje rreth 20 vjet. Dhe të nxjerrësh pak shumë fjala vjen. Po ka qenë drejtori Çulin, nuk e qenë atje, më duket. Nuk e qenë pjesë teatri kombëtar. Jo. Sigurisht, kam qenë përpara. Pastaj i kemi dali. Po të nxjerrësh për shembull për çdo përvjetor të çdo aktori të teatrit kombëtar që ka ditëlindjen, fjala vjen, një banalitet ky. Dhe kur vjen puna vetëm për mua të mos nxjerrësh sepse jam armiku i popullit, domethënë kjo është të vesh kujt. S'është për të vënë ku jam, nuk po popullit. Po pra, ai kupton, kështu që mua më vjen nganjëherë për të qeshur me. Do të thoshë çuri të fat, po nuk e di, më tha, jam pyetë njëherë, po ka rrezik, nuk do pranoj mendin ti në bashkë studio. Unë nuk kam ndonjë gjë, sepse në një lloj kuptimi këta të gjithë ta diem në kuptimin e mirë të fjalës, jo kështu i kam rritur. Çuli ka qenë shumë bashkë me Bertin, me Altinin, me Benderhemin, me të gjithë këta djem kur vinja natën me hën. Edhe vinin mbas me. Në vitet për në vitet 90 kur vura natën me hën. Edhe unë nuk kam asnjë gjë me ta. Natyrisht qëndrimi i tyre kundrejt një raporti publik siç ishte ai i teatrit kombëtar dhe vënia interesit të ngushtë personal mbi atë të përgjithshmin mua më lë një shije të tillur. Pastaj kur shoh edhe këto gjërat e vockla kështu, domethënë më vjen domethënë keq për ta, unë nuk kam. Ai nuk është sonte dhe mos mund të vazhdoj më. Jo, absolutisht, jo. Mondi. Po të thash, po të kisha për të, ja thosha edhe në sy. Nata e zjarrit të bardh. Ora shënon 4:35. Një klif më kuj shqyën e rësiren. Erdhën. Si të shpërtheni nga nën toka, një lukuni e pa fundme, turet me të bërtitura duke të meruar dhe vetë e rësiren. Frazat që lezon Edmond Budina, zënja zëtëri, janë rëfimi, që lezova unë këtë raspë, që lezon në librin e, në romanin e Mondit, janë rëfimi vetë teatri kombëtar në minutët e fundit të jetës godinës të këmbë. Teatri flet dhe përshkruan sulmin e 17 majit, 2020. Bashkë në atë qasë shkruan Budina, kafshët e hekurta, makinosaurët, më kafshojnë ballinën time. E kujdes, flet teatri kombëtar në vetë parë, është personazh që flet, bravo, Mondi, është gjeniali kjo që ke kapur. Është një kafshim i fort që pas tre goditjeve të mëparshme, mi shter fuqit, thot teatri kombëtar. Tashmë i rëzuar. Rëzimi është i pashmangshëm. Duke u rëzuar, dëgjoj zërin e ti që uluret. Jashtë, do ju frasim, do ju varosim këtu. Teatri vazhdon të rëfej këshu pra në vetë parë natën e tri viteve më parë, kur rafshua nga shteti, me gjithë protestën dy vjeçare dhe në mbrojtje të ti pa pritur vendimin e gjykatës kushtetuese. Budina në fakt ishe një prej atyre që bëniroje 24 orë në teatr, kifua, e kam këtu urejtje dhe këtë mlef se kështu bërtisnim. Në fakt, në ndërtimi i skenës së krimit Budina, ky është fakt qëllimi i romanit tënd më të ri me titullin Nata e zjarrit të bardh. Në këtë titull, ti Budina fërret në ndim letërsin për të rëfyer një histori dhe për të shkriruar. Ti thua, të shkruarit e të krijuarit është një lloj katarsisi, është një lloj pastrimi shpirtëror që ti i bën vetes. Vepra nis me maktin i personazhit zhytet në fikrat e veta si pasojë e bartjes mëkateve të mëdha që i rikthehen si përjetime. Tri nivele dhe tri kohë e përshkojnë romanin si një numërim mbrapsht, zonja zotrin, vetë kopertina sjell një klithmë, ndërsa brendia sjell botë personazhe që qëndrojnë dhe bien her pas here. Por ja çfarë shkruan para se ia fjalën Mondit, që do vi pas pak minuta shpak, ja çfarë shkruan për romanin tënd Mond Budina, antropologu italian, profesor në Universitetin e Messinës, me emrin Mauro Geraci. Geraci. Citoj, Mauro. Profeti Kokoshkave, e ka fjallën Mauro për librin për të monodramë për arse, Profeti Kokoshkave pasohet nga një roman tjetër që tashmë qysh në titull, Trafton Shqiprin e zjarët prometeniane, Nata e zjarit bardh. Botuar ditë më parë gjithmonë nga Parleti, këtu Budina jep zë shkuan Mauro, vetë teatri kombëtar që pak si Protagora me Prometeun na tregon fundin e jetës së tij. Do të nxjerr mëlçin, do të shqyej me dhëm nëse na thajnë pellgun. Ku aludon për pishinën Budina, deri në momentet e fundit kur bishat e hekurta makinozaurët me kafshuan ballinën, rënë jashtë e pashmangshme. Duke rënë të gjë zërat e tyre i përtisin jashtë, do të vrasim, do të varrosim këtu.
në maktin e atyre që zhytë në frik teatri, në inumurim brapsht, vazhdon italiani, profesori njohur Mauro Geraci, u rafshua për tok pa pritur vendimin e gjykatës kushtetuese, titulli dhe vetë kopertina ku teatri lëkundet dhe u luret si piktura e Munk. Është ai klithma me gojën afër. Ai po çaja. Munk është ai Munk e ka? Munk, po. Duke thirrur me kocë më kocë zërat e poetëve, të kujtoni universin qiellor, toksor, në toksor, prometenian, në tokën e kostunicës dhe kadares, botë që rritën kohë që ndrojnë në këmbë dhe rëzohen, shkruan pra Mauro Geraci, për romanin tënd Mondi, është një antropolog italian Mauro Geraci, që të nderon me këtë përshkrim që ka bërë. Sigurisht, ora në këto momenti po flasim, Budina shënon 22:59 minuta, ne të bëjmë një pauzë të vogël, dhe rikthehemi që të na thuash ti pse ka vlerë ky roman. Okay. Pas sa i bie 2020-s, kaluan 3 vjetësh. 3 vjet. Dhe do të thënë që ajo grop, ajo vend aty vazhdon të jetë grop, nuk është dorë. Vazhdon të jetë as grop. I braktisur. Do flasim pas pak. Para se të flasim e Budinën Ledjo, ne të bëjmë një pauzë vogël dhe do kujtojmë se botën e kondicionimit, ose më mirë, po tamam, botën e kondicionimit e revolucionizoi një inxhinier, mosh 25 vjeç, i quhej një amerikan, quhej William Carrier, ishte 25 vjeç në atë kohë, që sot Carrier Albania të mbrinte edhe në Shqipëri. Kjo ka ndodhur 120 vjet më parë, ja shikoni. Temperatura të nxehta, miq, kujdes nxitoni, nuk keni zgjedhje tjetër, është vetëm Carrieri. Pse do thoni ju? Po sepse është luksi pa parë, një, është kushtim energjie dhe godinat më interesante të botës, duhet thënë, të planetit, si për shembull katedrala Sixtine e Vatikanit ose e shtëpia e bardh, po marto dy apo ka pafund, po marto si dy më të njohurat për gjithë ju. Ngrohen dhe ftohen me Carrier, miq. Pse do thoni ju? Po sepse ja vlen. Ka çmime shumë interesante. Është luks, është i bukur, ka dhe eficiencë maksimale energjie. E gjeni në dy pika Carrier Albania, miq, në Shqipëri. Shpara e thjesht, do shkoni përballë Brylit. Fiks ngjitur ose më mirë mbrapa fuaje maternitetit të ri Koçogrozheni në Tiranë. Një pika jo, ndërsa pika tjetër, Carrier Albania do i gjeni pranë Alpa Center, ngjitur me hotel Hiltonin, duke zbritur poshtë UNAZ, ku nga ana tjetër keni pallatet me shigjeta, përballë pallatet me shigjeta. E, urgjent, unë kam bërë zgjedhjen time, se do të ndjeni vërtet president, duhet urgjent Carrieri, sepse ja vlen. Me qëra fjala, e, nga e djela thonë, del djeli dhe nuk i kërmë, shqyqyr zotis, se nga gri u shiu në fakt. Kujdes mi, duhet u lemëroj, që pushime tuaja, zgjidhin mirë ku do i bëni, do të bëni në një vënd të pastër, ku hajët mirë, ku keni kushte, sepse maksimumi sa do bëni, ja do bëni 10 ditë, se s'keni më shumë mundësi, atëre bëni tamam, harxhoni më shumë lek, po mini më shumë cilësi, se sa të shkoni të bëni pushime në ple, zgjidhini mirë, prandaj do shkoni këtu ku ju sugjeroj unë, te Morina Palas, i cili u bën çmim Lul Morina, është i paparë, do shkoni te Morina Palas atje, sepse ka super ambient, ka një kuzhinë të paparë, ka stil, janë dhoma me stil, është në mes të natyrës, plazhi po e dini në Dhërmia atje në Drimaves, është i pakrahasueshëm, është fiks vendi i familjes tuaj, ka ambiente për kalamaj, pishina gjithashtu për ju që doni të alternoni detin me pishinën, është gjithçka te Morina Palas. Bravo Lul Morina, duhet thën. I jep papar plak. Dhe pas pak ne do rikthehemi me Mont Budinën, po kam dhe dy të ftuar dhe tetë të ftuar tjerë që do hyn pas pak minutave në të studio. Me Montin do vazhdojmë dhe pak minuta të më thotë Monti pse ja vlen ta kemi këtë libër në shtëpi, pse kësaj radhe për herë të parë teatri kombëtar që nuk ekziston më. Ju vjen tashmë si një njerëz, ju vjen njerëzor dhe ju flet vetë parë. Një ide brillante e Mont Budinës, duhet thënë. Pas pak, mos u largoni. Ka surprizë. Rini Roma Toksor, jeni rikthyer, jemi live këtu në emisionin tim Zonë Lirë, episodi 831 sezoni 20. Në këtë P4, pjesë të katërt të emisionit, reagojnë rrezë ose rrezë diarej, falenderoj shumë për mira mesazhin që më keni dërguar gjatë debatit për sa fet gjithë sot në videon plus 16. Do të kujtoj të gjithë që jemi me Sofin Vigje Redit, Derkuti Nosho. Jemi me kafe Bourbon në zonën e Zotrin, kafe më mirë tregë italiane, Le Bourbon, që britën dy shekuj më parë në Napoli dhe u çuditën thash, "Çang, ç'është ky lënguzi?" Do vonë kuptuan që në fakt është lënguzi i magjishëm. Magji, kafe Bourbon, kafe me shihen më të mirë
e në bot, i vetëm në Itali, ka pritë në Shqipëri, ka fundirim Albania. E shpërndan, po. Sot vi një dekade i nato për Mont Budinën, Mont Budina i cili vazhdon të jetë me mua dhe për pak çaste, për librin e ti më të ri, romanin e ti më të ri, nata e zjarit e bardhë dhe quan Budina këtë roman, këtë teatri kom të atë këtë vetë parë. Se si e shëmbën. Bërë të pëtojnë studi tani disa personaje, që dhe me mua pas mondit, po të dëgjojmë edhe mondin, ftojnë në studio pa më burko, dy sportistë të papar. Ata janë trajnerë të mëmazëve, zotë i mëmaj, ju e dini, është një sporti papar, është më shumë se boksë. A i quhet Arjan Rizaj, dhe vjen së bashku me kryetarin e mëmazë, i cili e ka emrin Stanislav Netkov dhe është bulgar. I ftojnë në studio, por jo vetëm. Ftojnë në studio gjithashtu dhe i këngëtar, a i vjen sot për vuruar klipin e ti të parë, me titullin I Marë, quhet thjesht Teo, emri ti i artit. E ftojnë në studio Teon, Arjan Rizajn dhe Stanislav Netkov, të cilët vinë bashkë me një përkthyes. Videoklip për ta parë të plot pas pak. Teo, falënderi që më erdhe. Arjan, falënderi. Netkov, falënderi shumë. Thank you very much. Zonja për kthyesë, falënderi. Ja shikoni vetëm pak çaste nga klipi më i ri i Teo, zonja zotrin. Klipi i parë apo jo, Teo? Klipi i parë. Me titullin I Marë, ja shikoni vetëm pak. Ja, ja. Ja, ja shikoni, ja. Ja. Jo kam një defekt, çani nuk e kam. Ja, to gjithmonë. Pa bën gjithmonë. Sa më përqenë shumë këmë ata. Ne që bëjmë i gati, a i dhëmë, dhe që anë i kanë gjithë e gjithë. Ja të bëjmë i jelët, dhe se më përqenë shumë. Pute muzikën, digjeret, dhe dhe përshë i digjeret, jo bo. Leti vetëm pak qaste nga klipi i Teos I Marë, me që i ka për e të parë Teo sonte, dhe pasat të e shojmë të plotë. Ja, ja shikore, vetëm pak, ja. Kam një problem, nuk e kam. Mas, ja, mas, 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 Teon, dhe pasaj nga muzika të galojnë të mëmaja, do të kujtoj se vazhdo dhe nesër kampionatit balkanik I mëmas, Open Balkan mëmaja. Kemi imituar e diramën me Vučićin, ha? Paka shumë. Open Balkan mëmaja, po s'ka lidhja. Ishte sot është dhe nesër, dhe I gjitha ndodhë në? Të palatin e sport Aslan Rusi, zhvillohen ndeshje. Në Laprak. Në përkatë, se po. Ej, rikëthejemi dhe pak qaste me Mont Budinën zë për romanin e ti më të ri, me titullin Nata e Zjarit të Barë, ku teatri kontar fred vetë parë. Mondi, pëse du ta ken njëzdi të roman në shpi, teatri u shumë, kaluar 3 vjetë, ajo historin baroj, ju endë si keni bërë, se të thuash, si të të larase, ku vdes njëri dhe nuk ja bërë akoma atë, nuk e një qarë akoma. Pëse këni qarë akoma, teatri? Neve nuk, teatri nuk qarët asë njërë, sepse teatri panvarsisht rëzimit të ndërtesës, teatri moralisht ka fituar, pa diskutim sepse ishte një qëndres e jashtë zakonshme qytetare, që me gjithë dhunën e pushtetit, tregoj që qytetarët moralisht fituan. Edhe sot e kësaj dite, do më thëmë të gjithë njerëzit thonë që bravo u qoftë për atë që bënë. Edhe kur shpesh kur të thonë, për shumë, shikoj, ja u shëmbën teatrin, mua nuk ma kanë shëmbur teatrin. Teatrin ja u kanë shëmbur atyre që e donin prishin, atyre që firmosin prishin e teatrit. Kështu që për mua është... E para në kodështrim po. Për mua është një fitore morale dhe për më te për fakti që nuk po e ndërtojnë teatrin dhe kjo është një fakt tjetër, sepse ka ngërqe të forta ligjore, të cilat ne kemi quar në SPAC, kemi quar në Gjykatë Kushtetuse, kemi fitu në Gjykatë Kushtetuse dhe kemi quar edhe në Strasburg. Edhe do zoti fitojmë edhe në Strasburg dhe të shikoj këj pushtet i dhunshëm se si qytetarët kur këmë ngulli në një gjë që në fund të fundit insistojnë për një të drejt publike. Unë asë gjë nuk do të merë një nga teatri, sepse dhe për moshin që kam, asë do të bëshe drejtor teatri, asë do të fut një një në gjep, asë do të vinja pjesë në të luftova për një ide publike, atë që do t'i shërbej nesër aktorve të artësëm. Mëni zbë një pytje? Shumë kush, ta mbaroj këtë. O, po, pa tjetë. Shumë kush, thot, për shumë, a ishte i vjetër, ku di unë se qarë dhe mund të gjesh 100 milion gjëra. O, pa tjetë, po. Kjo s'ka rëndë si fare. Qështë të keqë do t'ishtë?
ishte unik në të gjithë botën. Dhe veç kësaj se s'dua ty më... Ja pashe Tiranës të gjohë një moment kër e kisha... Ja kam thënë dhe unë në sy. Ja kam thënë këtë? Ja kam thënë në sy. Jo, këtë argument i ishte unik? Po... Ja, po ta thëmë, pra e Tirana në moment më nuk u përgjigj. Sigurisht. Dhe me thëmë, më duke se pranojnë vetë vete. Po sigurisht, është... I thash, digjo, se i thash, a i më mos këta si vlerë, mund tjetë gjemë e shëtuar në botë, po është unik. Êshtë unik. Dhe vetëm për këtë i thash në të të gjithë botën, jo më kote Europa Nostra e shpalli numërin një për të mbrojtur në Europë. Po veç kësaj, që të keqë do kisha të ristrukturoj, a i si qishte teatri Kiqo, si e dhua ti, qishte ristruktuar dhe ishte, si i themin e nga Korça, Kupkë. Shumë ishte të ristrukturoj dhe aji, dhe të kishim dhe një teatr tjetër, një vënd tjetër, do të kishim tre teatrë, që shqetson të këta, sidom, unë nuk i kuptoj, sidomos kolegët e mi që firmosin për shëmbjen, këtas asë si kam kuptuar dhe asë si kuptoj. Për mua kjo duhet, për mua kjo është debati real. Pra, më shumë se për të kuptuar, se thuash, instiktin e pushtetit për të aprishur, ndërko që mund të linte si shtuat, i dhe më bëdhe një super teatr diku tjetër. Unë s'ka kuptuar ndërko, shumicën e kolegëve tuaj, Mont Budina, aktor dhe regjizor, të cilët u bën njësh dhe pranuan që ai të prishej, firmosën. Kjo është fatkesia dhe dobësia si pas me e karaktereve. Për shumë Robert Drenikën, se janë pa fund nga ata që në fëndim ishë kundë, pasaj u bën pro. U bën pro prishjes. Për shumë Robert Drenikën, e ka kuptuar ndo njerë? Jo, nuk e kam. Dhe një personaj i buku në skenë, në film, gjitha ndej? Nuk e kam kuptuar dhe s'do t'a kuptoj në njerë. Si kam ufi? Êshtë e drejt e ti, nuk kam asë një, dhe nuk duhet të flasë fare për... Pa të të mojë që se cili ka drejt në vetë të bëjshë të dojmë. Po, pikërish. Ty t'ja ashtë tjeshtë që nuk ka rezet. Nuk merem fare me atë mund dhe... Le të shikoj i vaftë të mbarë në gjdo gjë, sepse unë veç faktit, do me thënë, të qëndrimit që mbajtëm për teatrin, nuk duroj do të baltën që ata kanë edhur. Do me thënë, kushdo që ka edhur baltën bi mua. Me fyërje, me sharje, nuk po flasë edhe me kërcënime, se ato si kanë bërë kolegët e mi, po sharje dhe fyërje, këtë s'ja falas njeriut. Kushdo që ofta i. Edhe... Krye ka kapëri, le tjetë, për mua s'ka është një ashtu fare. Në më dhënë, nejse, të kthejemi të kë libri, se kjo është... Për ne fatikisht për librin po flasim. Po, për librin po flasim. Po flasim në një form tjetër. Në një form tjetër. Libri, do më thënë, është një... është pak edhe filozofik, të themi, këshu në një loj kuptimi, sepse merë spunto nga një loj filozofie hermetike, nga alkimistët, dhe ka të bëjsh është një roman alegorik, ku simbolet ka një rol krejtësisht të veçanë. Është e bardha dhe kuqja, trëndafili bardh dhe trëndafili kuq. Trëndafili i bardh, që është, do më thëmë, të dy këto janë simbolet të ujit dhe të zjarit, të hënës edhe të djelit. Do më thëmë, është kjo përplasje që ndeshet në këtë roman. Dhe ka tre shtresëzime, të themi këshu, ose tre kapituj kryesor të... Tre akte, në që ose të ishim teatr, ku është makthi i këti personajit që shikon ëndra dhe ka një makth të vazhdushëm, dhe gjithë pjesa e parë është një ëndër, ëndër ku përzjehet grotesku me makthin, me të vërtetën, me simbolet e teatrit, që janë një drithedhës, që është një bokasken, që është një sipar, dhe të gjitha këto këti i kryoj një makth, i kryoj një angth, sepse e ka ëndërruar dhe dëshëruar gjithmonë tjetë një sken, tjetë protagonist, sepse skena është simboli i të qëndurit protagonist. Dhe kjo e bënë këtë të ketë këtë angth. Pjesa dytë është një jermë, ku kjo zgjohet nga ëndra, por ndërko nuk e kuptonë se në që realitet jetojnë dhe nuk e kuptonë se që ka prishur, nëse ka prishur një muli, nëse ka prishur një teatr, apo ka prishur Moulin Rouge. Do më thënë, janë të gjitha janë ndërthure në këtë kuadrë të këtaj një mënyre psikoanalitike të themi këshu të këti personajë. Ndërsa pjesë e tretë është përjetimi që i bën vetë teatrin në vetën e parë asaj qka a i ka jetuar. Do më thënë, ajo është shumë e dhimbshme dhe ajo që kemi përjetuar atje është të mërshme. Ju nuk mund të imaginoni kur të vinë me automatik në dorë edhe të të shajnë nga nënat, të të shajnë nga motrat, këta njerës që iqen të pushtetit. Dhe pas një paralajmërim të shëmbin ndërtesën me njerësit brënda. Natyrisht, të gjitha këto janë në roman të trajtuara në një mënyrë të veçantë, ku unë kam bërë një kujdes
të posaçëm edhe për përzgjedhjen e fjalëve, se për mua është shumë e rëndësishme përzgjedhja e fjalëve dhe atyre fjalëve që shpesh edhe i kemi haruar, që nuk i përdorim. Mua më pëlqen shumë të qëmtoj fjalë të ndryshme që ne pothuajse i kemi haruar dhe nuk i përdorim. Dhe në vend të tyre, po ja po them, më vjen tash i rabeck për shembull, edhe se është në dialektale. Në për shembull, edhe në vend të tyre përdorin fjalë të huaja. Për shembull, unë e them kur erdha një herë nga Italia këtu dëgjoj un jam shumë ferr thoshte ai un jam shumë ferr sinqerisht nuk e kuptoj çfarë do të them vetë se nuk e njoh anglishtën pse të them edhe mësova që kjo është un jam shumë i ndershëm i pastër në një kohë që ke fjalën shqipe domethënë të gjitha këto fjalë të huaj që ne po e vrasim gjuhën tonë po e shkatrojmë un jam munduar që edhe tek kokmushkat edhe këtu jam munduar të gjej të rrisjell ato fjalë që po vdesin sepse tash për shembull po lexoj një libër që më dhuroi dhe kjo është shumë e bukur një djalë në rrugë më dhuron një libër thotë ky është janë poezitë e Luigi Gurakuqit dhe më dhuroi sepse Sakrifica thot ka emrin teatri kombëtar me dedikim. Edhe është një me mbiemrin Gurakuqit ai. Dhe po shijoj në mënyrë të jashtëzakonshme gegnishtën e Luigi Gurakuqit. Sepse ne kemi bërë një krim për sa i përket gjuhës, sidomos gegnishtës, që kemi pothuajse zhdukur fare. Dhe un jam për shembull, siç e them këtë jam edhe për teatrin dialektal, që të ruhet teatri dialektal në Korçë, në Shkodër, në Kukës, në Tropoj, ku do të ketë edhe teatr dialektal, sepse pasuron gjuhën. Janë si ata prrejnë që çojnë ujin në lumin e madh të gjuhës. Kështu që në këtë roman janë përpjekur të gjej edhe shumë fjalë të cilat po thuaj se janë zhdukur ose nuk përdoren më dhe i kanë bënë në korsiv që janë të kuptojnë njerëzit që janë një të qëllimshme të vëna me qëllim që të mos harojmë. Kështu që ky roman shpresoj që natyrisht nuk besoj që është për çdo lloj kategorie, nuk pretendoj për këtë, por ama them që ka një të vërtetë, natyrisht nuk është një ngjarje kronologjike, por shumë kush për shembull që lexon që ka jetuar në atë të teatrit do të gjejë dhe personazhe që thotë, "U, po ky që ka hy, ky është ai tjetri dhe është normale sepse është një eksperiencë unë e kam kaluar në vite të tëra në atë teatr ditë edhe natë. Në çdo orë të ditës dhe të natës e kam jetuar. Kështu që jo vetëm në periudhën e prishjes, por edhe në periudhën kur kam qenë pjesë e teatrit popullor, domethënë teatrit kombëtar. Para viteve 90. Kështu që për mua është një dashuri që nuk vdes kur. Kjo është ajo që duhet të them dhe shpresoj që lexuesit të gjejmë gjëra interesante në të dhe ajo që ka është më rëndësishmja, shpresoj që lexuesit të reflektojnë mbi këtë roman. Dhe nëse thon Shqipërinë do ta bëjmë më të mirë duke këmbëngulur në atë çka është publike, në atë çka është e jona, në atë çka na përket, trashëgimia e shkuara dhe nuk mund të ketë të ardhme pa të shkuar. Këtë ta flen mirë mendjen. Dhe shumë bukur ti përmende Mauro Gjeracin. Ai ka bërë ishte një simpozium shkencor në Romë, organizonte La Sapienza Universiteti, dhe ai bën një përshkrim të shkëlqyer të kulturës shqiptare me atë idenë prometeniane që gjithçka në këto vendet e vogla dhe sidomos tek Shqipëria fillon kur pushtetarët vinë pushtet thonë epoka fillon me mua dhe shkatërrojmë gjithçka që është e bë para ardhësve duke nisur që nga arkitektura, që nga kultura, për shembull neve thash pak më parë Luigi Gurakuqin. Pak njerëz e njohin tashmë Luigi Gurakuqin. Pak njerëz e njohin sot Sami Frashën. Pak njerëz njohin shumë gjëra të së shkuara të kulturës tonë, të cilat duhet të gëlojmë, duhet të risjellim, sepse po i vdesim. Dhe unë këtë kërkoj që nëpërmjet këtij romani, në mënyrë tepër modeste, nuk më është se marr përsipër për gjithë gjëra, në mënyrë tepër modeste, njerëzit të reflektojnë dhe të thonë që këtu duhet ndryshuar diçka. Dhe edhe titulli, domethënë, është një titull dikotomik në të cilin po të ishte ai curri do ta kuptonte mbasë më mirë, është një koncept
që është nata, që është e zezë, dhe prej ti lindin dy koncepte tjera, që është zjarri dhe i bardhë, që zjarri është në kontrast me të bardhën. Do me thënë, është një koncept që mua më pëlqen të luaj me këto gjëra. Interesante shumë është, gjeti është këtë. Është, dhe në gjë është kopertina që do shta duhet të shifuar pak. Në, atere, po të shpjegoj dhe, edhe kopertin dhe këtu ka dhe një mister në kopertin, basë u zgjatë shumë, do të më falni. Jo, s'ka problem. Ti e shikon që është figura e teatrit kombëtar, që është si e tundur prej erës. Apo jo? Po, tamam, figura e teatrit kombëtar që duke si u tundur prej erës. Por, aty ka dhe një pelg. A i është pelgur në cilin, është pelgur në roman, sepse në ëndër a i shef, në fillim shef një pelg, pasaj shef një ahuz, pasaj shef një gujac, edhe pasaj ndrojt në pishin, dhe këta që duan të thajnë këtë pelgun, këtë pishinën e djetë e mërat. Do më thonë, të gjitha këto janë atje është edhe kryqi që mban teatrin në kuris, dhe mbi të gjitha është një influencë e Munkut. Do me thënë Munku që përmëndë më pak më parë, që nuk e din, është një piktor i madhe, ka një piktur të jashtë zakonshme që është klithma, klithma, titulojta është një me goj të apur që ulëret me duart e vëna kështu, dhe kjo është tituluar klithma të. Dhe kjo, të është këtu po të tregoj pak misterin. Në një zë... Po. Kjo është kryqin tërko. është kryqin, që mban teatri, po është edhe pjesë e teatrit. Në 24 korik, të vitit 2020, neve hymë në teatr. Në qofë se e mban mëndë, në rrëtoj policia, dhe nuk hynte as një mizë, as uj, nuk na jepnin për të pirë, as ushqime, u oqën dritat, u oqë, u rrëthuam nga policia, dhe pa pritmas në sheshin e teatrit, vinë dy vajza me flokë të kuqe. Edhe në solën ujë. I thash, si është e mundur, nga hytë. Kishin hyrë nga drejtoria e burgjeve, nga të rënojat atje, të dritarja e skenës teatrit, e banjove të skenës, si gjerëpërushka të vogla, dhe erdhen në solën ujë. Dy vajza që e kishin në pasion teatrin. Dhe ndërkohë që unë shkruaja në romanin, njëra për e këture vajzave vizatonte atë skenë atje. A, të di këma vizatimin e saj? Edhe kure pash në beta gojapur, sepse është e bardha dhe e kuqja, është teatri, është pelgu, janë të gjitha ide që unë kisha. Do më thënë, misteri i dashuris për teatrin i lidh njerëzit. Si që lidh Elsa Paja me mua, përsa i përket kopertinës këti libri. Dhe kjo tregon që kur ka një të mirë brënda, sepse unë e gjithë shka që ka ndodhën me teatrin kombëtar, për ata që e kanë mbrojtur, është një loj mirësie, që pa dyshim në të ardhmen do t'i reflektoj, sepse është në këtë bot gjithë shka përsëritet dhe gjithë shka shpërblet në një mënyrë ose një tjetër, e thotë dhe Walt Whitmani, që shpërblimi vjen në një mënyrë ose një tjetër. Dikur nuk de, nuk, thotë në një vëndat tjetë, dikur desha njeri, pa i nuk ju përgjigjë dashuristime. Dhe nga ky shkak, unë i shkrova këto fjalë, thotë. Do më thënë, dashuria ose mirësia vjen dhe të përplaset në këtë jetë. Kështu që edhe ky raport i kopertinës me përmbajtjen e librit përputhet sepse në të kishte një sinqeritet, kishte një mirësi të vërtet të asaj çka ishte teatri kombëtar, që njerëzit e mbrojtën me dashuri të pas një interes. Dhe po të mos ishin të përçarë, ti thua, po shteti nuk do të prishte. Nuk mund të prishte, po të ishin të gjithë të bashkuar. Dhe mund të kishin një teatr tjetër të shkëlqyer në një vend tjetër dhe të rinjtë do të kishin shumë më tepër mundësi se sa kanë sot. Dhe mbajini mend, ata mbase nuk do të ndërtojnë kur teatrin. Sepse nuk ju intereson, është njësoj siç bën Mosaroni, siç bën me Kinema Republikën, do t'ja ndërtojmë Kinema Republikën, do t'ja ndërtojmë Kinema Shtatëndorin dhe nuk e ndërtuan kur. Kujdes, nuk do të ndërtojnë. Pra do thotë debati vazhdon. Unë shpresoj që neve të fitojmë në Strasburg. Modi, ishte kënaqësi, falenderoj jashtë masë që merret. Ju falenderit, të falenderit ty dhe të uroj gjithë të mirat. Libri Budinës së tregë, zonja Zotrim, për të gjithë ata që e kanë përjetuar këtë ditë, e cila duhet të thënë, është ditë do mbahet më të gjatë. E përcjellim me muzikë dhe të gjitje Mod Budinës, zonja Zotrim. Modi. Para se të shkojmë tek sporti, le të promovojmë pak klipin e Arjan, klipin e Teos, sepse vjen për të parë studion time. Teos, si je? Mirë, faleminderit. Mirë.
Teo, zonja zotri, letë ju besoj tani, kemi gati për ta partë plot, tani ishë momenti, dhe pasaj, e kemi besoj letë ju tani, nuk ja vlen që të sërodata i në përkallamishte. Para sa plasim letë ju klipin e Teos me titullin i marë, unë duat të them vetëm që Teo vazhdon për muzik në Universitetin Europian Tiranës. Ti Teo je marë me muzik live në për lounge të ndryshme dhe në për restorante, që u ke qënë edhe shumë, shumë më njëri. Sot sa je, sa je sot, 20 vjetë. Je marë prej vitesh me muzik dhe je qënë pjesë e shumë aktivitete të rëndësishme në Shqipëri, private dhe jo vetëm, për dhe bashkjake. Para se të bëj një pyetje për qefin ti dhe qefin tënd Teo, na thuaj të lutem, ky është klipi jot i parë? Po, është klipi i parë. Para sa shohim, më thuaj pak fabulën shpejt, është histori e kujt? Fabula është. Kush është ky i marr që vjen vërdall atë klip? Nuk është histori ime personale, ka shkruar tekstin një mikesha ime. Është histori e saj personale. A është histori e saj? Dakor. Dhe mund të thuash më dy fjalë? Unë nuk e kam kuptuar për vete. Mos ja fut kot. Se nuk ka dashur ta tregoj. A tekstin e ka bërë ajo? Po, tekstin e ka bërë ajo, po. Dakor. Po muzikën? Muzikën e ka bërë Klodian Shafoku. Klodian Shafoku që ishte në studio radhën e kaluar. Po. I cili miq më kujtove, më ka ardhur në studio radhën e kaluar së bashku me Isida Mollajumerin, më ka ardhur me Kevinin që është balerin gjithashtu, prit kushtet tjetër se unë harroj emrat. Po Sukniqi po të thoshë në fund, po kush ishin tjetër për bashkë me Sukniqin kushtet tjetër, jo? I harroj emrat, çon si ka? Ishte bukuroshe ajo Ambra. Ambra Troplini, po, Brenda tjetër. Kishim dhe asistentën e Sukniqit, Ledjo. Alisa, më duket. Alisa. Jo, Elisa, ndoshta. O, Alisa, o, Elisa. Alisa. Alisa. A? Jo, Ambrën e thamë. Po, tjetër, Ledjo, kush ishte? Ishin 6 veta. Qënë si ka? Alisa, Gina, edhe ishte edhe një djalë tjetër. Po, bravo, Kevini, pra, balerini. Po. E, Sukniqi, ishte kishat me Klodian Qafoku, unë Klodian nuk e njifja. Mhm. Vajta pa shfaqen, le të thash, Ledjo, vajta pa shfaqen të martë të plak, 13 qershor, një gje e paparë, ishte bërë, pra përveç fotografisë Sukniqit, se Sukniqi është brillant, e kështë qarë, po flasë për muzikën e Klodianit, brillant e plak, që kështë zjedhë muzikët a njëhet në kulturën niveleve të larta. Kështë që thuaj Klodianit, a i me sigurin e shikon tani, a i du tjetë një, njeri shumë i talentuar, Klodiani. Do t'jetë shumë mjeshtër i papar. Êshtë. Êshtë i papar. Êshtë. Klipit të shumë tani, kjo këngë muzika është e lojit, e qa stili është? Êshtë tip pop. Hymë të uret e popit, pa. Bukur shumë. Teo, ne do kemi rastë që vejmë prapë, se kjo nuk është klipi jotë i fundit. Jam duke o marrë me një projekt tjetër, tani kam gjirimet pas nesër. A? Dhe të nëzirë sa më shpejtua. Bukur, do vish në sudë i promovojmë të gjitha sërët i bështëreja. Pa tjetër. Klipet, të kamra ma më të ku që Teo do të uashtëve më dy fjalë. Ledjo të lutëm e më të shofim klipet. Oke. Jepi Teo. Ledjo të lutëm. Bravo Teo. I marë, Ledjo, i marë. Koha kalon dhe unë ty të pres, se dip se mendja veç që ti më ngel. Sa kesh kjo vet jam u boba i jat, për ty jam i mar. Lodhe më në kotë sepse ti se ndjen, to fjallë të vogla për mu kanë shumë vler. Si e si të tjera ty du të t'ken, ti e zemra jem. Më lëndo qita për ty kam jetu, përfiton se vesh ty të du, dy vjerë qelur do jem gjithë më këtu, më lëndon por o prap të du, meri qita për ty kam jetu, përfiton se vesh ty të du, dy vjerë qelur do jem gjithë më këtu, do jem gjithë më këtu. Shështu të tu, unë kodoj që shkoj, endem në rrugë pa këthim ty të kërkoj. Një iluzion që veç unë jetoj, do shta po gaboj. Kamin për ty, por ti zdo të kuptosh, dhe them më falë që për ty ndjesht të sekon. Më ndalë frimarja, kur ti refuzon, ta një sëmë dhe mor. Më lëmdo, por u prap të tu, meri
Gjitha për ty kam jetu, për fitonë në shtytë tu. Ty e në qelur do jem gjithë më këtu, refuzon, por nuk ti të ndaj. Jam i yti shdo konë shdo qas, për shafon të këtë do mbaj. Jam në gjunj e mrin të po të rasti. Do të kujtoj zonë zotrin një parantez, që jemi në studio dhe me pjesën tjetër stafit të emisionit, përveç Sofis, DJ Redit, Alesi Animatorit, publiku të papar që kemi në studio, një publik i heshtur, populli bukur shumë. Ej, do të kujtoj që kemi dhe Auto Ademin, këtë kompani serioze të pjesëve të këmbimit në Shqipëri me standarde europiane, kompani e cila na shoqëron ne prej vitesh. Do thoni ju, po çfarë bën? Se është pjesë e stafit, sepse me makinat e Auto Ademit ne punojmë, jo vetëm ne të stafit, por edhe të ftuarit tanë, çdo të premte, kudo që ndodhen, Auto Ademi na mundson që ata të vinë kudo që ndodhen dhe jashtë Tiranës, të vinë në studio dhe pastaj Auto Ademi çon sërish ku ata kanë nevojë. Falenderoj shumë Auto Ademi me dy dyqane, një të Selvia dhe një të Komunës Parisit, që ledjo po i tregon këto momente në ekran. Bravo Auto Ademi. Edhe për të promovuar Teon si prerë të parë sonte, ka përgatit një intervist për Teon, për të njohë pak më mirë. Intervista quhet Teo, kjo është për qef, mos u emocionon fare. Intervista quhet Çani e fillon, Teo e mbaron. Por çfarë do thuash ti? Unë e filloj fjalin, ti mbaron fjalin. Okay. Dakor? Kujdes. Teo, të qeshësh është një mjet i mirë. Identifikimi. Identifikimi, bravo. Bravo, Teo. Teo, për gjithçka në këtë jetë, unë i detyrohem... Familjes. Bravo. Teo, unë jam rritur rrethuar nga... Shumë dashuri. Teo, Zoti më ka përkëdhenur për sa i përket... Muzikës. Bravo. Vitin tjetër, kam vendosur të praktisë një herë mirë. Asgjë. Një gjithë dhe da thuash. Detyron fjalia. Shoqëritë... Pa dobishme. Pa dobishme. Bravo, Teo. Pa më pushtetin e familjes time, unë du të isha thjesh një... Asgjë. Shumisa e femrave shqiptare janë të gjitha... Një soj. Shumisa e meshkujve shqiptar janë... Të rëmdëmt. Teo, unë e filloj të ti e mbaron. Për të relaksuar, unë bëj shumë... Spa. Shqipëria është vendi... I artist dhe jo njerë. I artist dhe jo. Për i kujt? I lekut. I lekut. Sakt. Unë jam fan si zjarët i... Muzikës tradicionale shqiptare. Super, Teo. Fuqia e Sali Berishës që ndronë tek... Edhe i vete ka arruar. Jo, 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 dhe të thuash diçka. Tek ai. Tek ai vetë. Tek ai vetë. Po, tek ai vetë. Fuqia e Tiranës që ndronë tek... Piktura. Atë e piktura? Po. Dakord. Albumi i parë do të quhet? Ti. Ti? Po. Bukur shumë. Ajo që më pëlqente vetja ime është se... Jam shumë i mirë me njerëzit. Gabimi më i madh jetës time, Oçani, është? Kam gënjur. Ke gënjur? Po. A, sa të doja të kisha një...
një partnere. Ishte Teo, zonja zotrin. Teo, dërish me ne, apo të ikësh? Por një dhe pak. Teo, për klipin e ti më të ri, ose të parin, po, të parin. Me titullin i marë, Teo dërifes të ishë në të studio. Arjan Rizaj, dhe Stanislav Netgov, rimin broma. Le të themi që ishte sot, vazhdon dhe nesër, te pallati sportin La Prag, Aslan Rusi. Te pallati sport Aslan Rusi, zhvillojmë kampionatin e 7. Po nga që të themi La Prag, nuk e di pse më pëlqen shumë. A pallati sportin La Prag, kështu e njohin të gjithë. Po mirë. Po e themi dhe Aslan Rusi. Vendodhja një lloj, s'ka problem. Jo, tamam, ato se vendodhja është një lloj. Në fakt ai ishte pallati sportit më i madh. Tamam. Jan bën ndoshta edhe një 2-3 tim tjetër veqë të drejtë. Është bërë parku olimpik, po për arsye që zhvillohet një aktivitet tjetër ne organizuam tek Aslan Rusi. Parku olimpik i drejtohet nga Fidelylli i Kokshit. Ajo është për të gjitha federatat, po kryesisht po, Fideli ka zyrat aty. Tani, çfarë ndodh për të gjithë ju fansat e MMA-s zonë zotrin? Un kam sot tu kryetarin, nën kryetarin e federatës ballkanike. Ballkanike të MMA-s. Po. Të MMA-s. Ç'është MMA-ja danoi thot Ariani me Netgofin tani në studio? Por, unë duhet të prezentoj njërë si fillim, le të fillojmë nga miku bulgar që kemi në studio. Stanislav Netgov, luftëtar profesionist i MMA-s. Sa më pëlqen kjo, luftëtar profesionist. Tamam, luftëtar. Stanislav, ju keni luftuar në organizatat më të mëdha luftarake në botë. UFC, Pankrejs. Që është në Japoni. Po. Në Japoni. Sengoku, po në Japoni. Po. Ju, Stanislav, keni mundur disa nga luftarët më të mirë në botë, si për shumë Kevin Redleman, Travis Wiff, Louis Kane, por dhe shumë të tjerë, u përmënda vetëm tre kryesorët. Themeluës dhe president Federatës Bulgare të MMA-s Stanislav, sa përqen këtë jam Stanislav, Stanislav i mafi i teatrit, njeriu që futi teatrin e që modernizoi teatrin, metoda e famshme e Stanislavit. A? Shumë duket se ka pas, apo jo çuli? A le djo? Stanislavski e kaj. Stanislavski e kaj. A, tako, na mungon një ki në fund. Themeluës, pra si shtash, dhe president Federatës Bullkare MMA, një kosë kryetari Federatës Balkanike MMA, ndërkohë që ju, Arjan Rizaj, jeni, letë themi, ose jo, prit, para se të vedete Arjan, e fakt kam dhe shka tjetër për të thëmë për Stanislavin. Stanislav, Federata Balkanike MMA është temelua në vitin 2015, ku ju jeni kryetar, dhe në kryetar është Arjani. Fillimisht antarët e federatës ishin Bulgaria, Shqipëria dhe Turqia. Më pas ju bashkohen pothuajse të gjitha vendet e Ballkanit. Derim tani janë zhvilluar 5 kampionate balkanike. Shtati. 3 janë organizuar. A, pa tere unë kam gabim të është lapsus të rete të këtë fishtë mija. BMMAF është pjesë e federatës ndërkombëtare MMA dhe IMMAF. Në vitin 2023, pa në këtë vit që jemi, kampionat balkanik po organizohet nga Federata Shqiptare MMA, prezencë cilës është Arjan Rizaj, që ka në studio zonja zotrin, një numër rekord konkurrentësh dhe vendesh ka regjistruar pjesëmarrjen e tyre, dhe kjo është dëshmi organizimit të mirë të punës që ka bërë Arjani, përsa e përket mikpritjeve, ose më mirë, përsa e përket mikpritjes së këtyre ekipeve. Do mi thuash Arjan kush janë? Po, patjetër. Po ndërkohë Arjan Rizaj, për të kujtuar për një publik se ka koj skarë studion tive në fakt. Arjan, ti je një person i njohur në botën e arteve marciale, mikse duhet thënë. Sepse MMA nuk është tjetër verse artet marciale mikse. Po, përzierë, artet marciale përzierë. Përzierë, po. Themeluës dhe presidenti federatës së këtyre arteve marciale mikse në Shqipëri, gjithashtu bashkëthemeluës Federatës Ballkanike në vitin 2015 në Sofje. Federata e MMA-s e Shqipërisë është organi kryesor që rregullon dhe drejton aktivitetet e tjera sportive në Shqipëri, sportit të MMA-s. Arjan Rizaj, ti ke punuar për rritjen e ndikimit të MMA-s në Shqipëri, duke zhvilluar një sër eventesh dhe aktivitetesh në gjithë vendin, je një promovues i papar i sportit, i këtij sporti, artet marciale mikse, të përzierë në rritjen në Shqipëri. Federata e MMA-s është antare federatës botërore i MMA-s. Ti Rizaj ke profesuar Shqipërinë dhe ke arritur rezultate të larta në aktivitetet ndërkombëtare me një karrierë ushtarake me misione jashtë vendit me ushtri shqiptare, aktualisht je instruktor trajnimi në Gardën e Republikës me gradën nën komisar. Vazhdon akoma? Po, vazhdojmë. Bukur. Ndërkohë, për një publik për te i MMA-s, na thoni ju lutem,
ku ndryshon, se ka shumë njerëz që kur dëgjojnë nga këto thon, e më një tip boksi. Ku ndryshon nga boksi? Vetëm dy fjalë. Un do ta citoja me dy fjalë. MMA-ja është një nga sportet më të sigurta dhe se boksi dhe se mundja. Për arsye se ti mund të kesh dimensionin e dy luftimit në atë fushë ti je më i përgatitur një dhe e dyta. Ne kemi rregulla strikte nga Federata Botërore e MMA-s që ne deri në 17 vjeç ne nuk lejojmë grushtim në fytyrë. Pra e kemi rregullat shumë strikte. Pra pas 17 pas moshës 17 vjeç kur janë rritur, kanë kaluar në moshën e pjekjes, pjekuriza atëherë zhvillohen po prap në fazën amatore, derisa ata bëhen profesionist. Dhe për ta kuptuar mirë ata që po na ndjekin tani këto momente, ndryshim nga boksi në MMA mund të luash dhe me këmbë. Mund të bësh goditje me gjymtyrë të poshtëm të këmbë, po jo bryla dhe gjunjë që kur janë në përfyrje lëshojnë, janë vetëm profesionizëm, kur kanë arritur një kurikulum të caktuar, ndërsa kanë dhe veprimet e mundjes, po dhe në këtë grup mosh ato janë të specifikuara, pra nuk lejojnë të gjithë kapjet e kyçeve në pozicion artikular, pra që sjellin një spërdredhje të fortë apo sjellin tendosje, zhvendosje të pjesëve të caktuara të trupit, dhe kjo është ajo që e ndryshon domethënë rregulloren e saj. Bukur, ndryshe nga boksi. MMA-ja përdor dorezat? Doreza boksi 4 inç në amator që janë pothuajse vetëm se janë të hapura dhe janë si dorezat e boksit. Janë të hapura pra. Janë të hapura, po janë duart e mbyllura që të përdorësh dhe për kap. Pra kur e ha goditën në fytyrë, është 4 inç, është madje më trashëgëse e boksit. Po ndërkohë në fytyrë, në fytyrë janë me kokore, pra mbrojtëse. Janë mbrojtëse. Ndryshe nga boksi që është i hapur. Boksi është një sport me rregullat e veta, më i vjetër, po sigurisht. Kush më i rrezikshëm për shëndetin e sportistëve? Për shëndetin e sportistëve mendoj se cili sport është i rrezikshëm në fund fundit, po ti është ajo e nxjerr në pa. Po për shkak të pjesa që ka, ju keni mbuluar fytyrën, ndërsa boksierët jo. Po boksierët ndoshta janë më të ekspozuar, sidomos në moshën që janë më të rinj. Pra risku është më i madh në boks. Mendoj që është risku më i madh. Pra. Mendoj që është më i madh. Pra. Se varet dhe çfarë ndodhesh. Netgov. Netgov Stanislav. Është edhe parë vini në Shqipëri apo jo? Zë tretë pot. Jam për herë të tretë në Shqipëri. Për herë të tretë në Shqipëri. Dhe pra e njihni Shqipërinë, e njihni si funksionon këtu sporti, MMA-ja, rivalitetet që kanë aty. A ku më pozvolite? Po ta malejoni. Po patjetër ju lejo, prandaj u kam ftuar. Kjo që ju po flisni tani, jam kurioz ta di, bëri parantesë Kalivje fare me Man. Netgov, Stanislav, kjo që po flisni tani, është bullgarisht apo jo? Da. Po, dhe është ita gjuhë, është ita gjuhë me njerëzit që jetojnë në Maqedoninë e Veriut. Te govorët në shqezi, bugërsi. Ata flasin gjuhën tonë bugërishtën. Dialekt në bugërsi. Një dialekt në bugërishtës. Pra ju me një Maqedonas të Veriut, merë një veshku flisni apo jo? Nisme edin narod. Ne jemi një popu. Ima me ofshtë historie. Kemi një histori të përbashkët. I govorim edin e zikë. Edhe flasim të njëjtën gjuhë. Interesante, shumë janë këto popu janë, papa. Po më thuaj, në do. Përvo. Përvo. Po të më lejoni se pari. Përvo, sa bugu përvo, pra, që se më lejoni, po. Deshe të ju përshëndes. Dhe shë qëh dost të dubri odzivi za vas këtu žurnalist i za vas të predavane. Sepse unë kam dëngjuar mendime shumë pozitive për ju si gazetar, si edhe për programin të uaj, për emisionin të uaj. Dhe më shajnë shumë përveç tjerave, tako, po dhe më shajnë lahtar. Bashët të bukanë kam nas. Aftese ju e ndaj nesh. E ripuhon këto puhimet. Që vjes të jurnalist së vizje. Se ju jeni një gazetar me vizion. Jurnalist në natë nacional në nivou. Një gazetar bi nivelin kumptar. Da. Zështoto. Sepse? Zështoto. Sepse? Makar se oshte MMA. Me gjithë se akoma. MMA dhe ne tokua puznat vë Albania. MMA jetë mos jetë një sport ka që i njohur në Shqipërin. MMA e dinot. MMA-ja është një prej sporteve që zhvillohet në mënyrë sa më të shpejtë në tërë botën. I të vaqë që vi u brështet e vënimane në fakti si ju që e kushtoni vëmëndje sportit tonë të kampionatit bokënik që Ariani dhe së bashku ne po organizojmë këtu. Govori zë vaqë të visoku nivou në žurnalistë. Kjo fletë për nivelin tuaj të lartë si gazetar. Vetëm se kjo është merite Arian Rizajtë, dhe? Më shumë se merita ime, se unë jam i hapur si natyrë, pra unë kam qef që të trajtoj gjëra nga më të ndryshme dhe sporte dhe arte nga më të ndryshme tu po. Duhe thënë që është Arian Rizaj, që është i papar për pasionin që ka për sportin, e ka aqtë mas pasionin sa që do që të shpëndaj dhe me njerëzi që ndoshtë të skanardhur kur për dhe parë.
За мен като председател на Българска федерация. Про моя си кредитари федерата с Българите ММАС. И на Балканската федерация поема. Си еде няколко сищо федерата с Балканики. Е огромно удоволствие и чест. Аш така на часи ден дер и мат. Да работя с Ариан Ризай. Че та баш по ной ме Арианин. Човек ползващ се с огромно доверие и авторитет. Ние персон, че ка ние репутацион на талярт, де мир бесим талярт. И папа Ризай, бом. В целия свят. На рядът спортивен на Тър Ботън. И нашето голямо семейство International MMA Federation. Дито, що е да бренда фамилия с сон на Тамаде ММА Федерацион. Ариан е даван за пример. Ариан е пет вед синия Шембо. Като президент, който... Синия президент, че... Скребът вляза с мути се, с това бъри лапидан и папа на гове. Че ка... Успява да мобилизира, да... Че ка мобилизува. Събере... Така грумбулува. Камбледур. Голяма част от младите хора около себе си да ги накарат да тренират един спорт, който... Ред ти, да ти мотивой, че да стървите ния спорт, че на шеким те пар дуке си ния спорт и резикшем. Пърхви се брилянт, да? Но пърхвам симултане, да ние папа. Месеците от... Мир по-парзирия. Много спортове, което това представлява. Мес шум на спорт е вече реалищ пърбън мамая. Е бън реалищ си ния спорт, шум интересант, пърк та практикува си те спорт. Не случайно, Ариан. Йора Сташищ, Ариан. Албанската ММА федерация. Еде федерата Шиптаре е ММАС. Е домакин на трето балканско първенство. Прите се е кампионатите трет балканик. Защото до сегашните две първенства... Дери Масот, а то дю кампионата, че ищен организува. Бяха организирани от господин Ризай. Ищен организуван га Зоти Ризай. На менюрта перфекта, яш закончваме. Абсолютно всички състезатели, президенти на национални федерации, еде президентът на федерата бе Комтаре, приндерит, участващи в тези първенства, джит пиес Марси, че Марин пиес на като камбионате, останаха възхитени бетента Махнитур, си га Ана Организимит, така и от вашата страна, е Шиприс, и вашата столица Тирана, еден га Крио Четети и Тиранас, бетента Махнитур. Искам да ви уверя, че Албанската ММА федерация. Се федерата Шиптаре ММАС. Е огромна реклама. Аз ни реклам и аз закончам първи парин на Тър Ботън. Презнати ми папа Аркебър, кулетар. Искам представя на правите господин. И федерата в България. Презнати ми бъде брилянт. Фанендро и шум. Тани, сепсе, кога врапоно факт да е едно фунт? Јо, ветам на 7 лиони. Јо, во парасата ли јој, Ариан, на дуят един лап пър евенти ќе важдо несър. Do të në sot se ka gruar mes nata. Po, pa tjede. Kështë shtun, jemi shtun. Nesër në orën 10. Në 10 para dite, sot në orën 10 para dite. Po, në orën 12 pa tjetër. Pa tjetër. Në orën 10 para dite, ne fillojmë startimin e kampionati duke fillur me grupë moshat 12, 13, 14 vjeqarë. Po. Në orën 12, personalitetet eftuar që janë në prezent në këtë aktivitet që ne ju kemi bërë ftesë zyrtare, do të mbajt fjala e rastit, ceremonia zyrtare dhe do të zhvillohet i gjithë aktiviteti me ndeshjet gjysë finale. Po ndërkohë ka filluar që sot? Po pa tjetër. Ka qenë dy ditë? Sot? Pa tjetër. Sot ka qenë i gjithë kontroli teknik e të gjitha peshimet që ne të sigurojshme. Nesër janë ndeshjet? Nesër janë ndeshjet. Tani mund na thoni kush merr pjesë? Marrin pjesë Shqipëria. Kush del nesër nga kafaza? Shqipëria. Kush del nga kafaza? Nga Shqipëria. Pra klube nga Shqipëria, Kosova, Bulgaria, Malizi, Greqia. Gresh e Greqia. Po. Tani do të shpallet një kampion? Po, në se cilë kategori do të shpallet kampion i Balkanit. Tani kush është favorit? Si pas kategorive? Unë mund të them këtë, se cili aty është, ne vërtet jemi në bashkë organizim. Erë në kaluar, kush e fitoj për kampionatin? Balkanit. Kemi qenë në faktë për... Më mirë ka qenë Bulgaria. Bulgaria ka qenë më mirë? Më mirë se këto kanë një investim shumë më strategjik. Bulgarat janë të forte në marë. Dhe me lejoj që erdhat e kjo pjesë, unë dua të kam rezervat e mija përse i përket Ministrisë Arsimit dhe Sportit, që jo vetëm që nuk e kuptojnë sportin si një vlerë që zotria e shpjegoj, po i gjithashtu e parashtroj, por në të njëtën kohë janë mund të temi dhe deri diku jo njohës përsej përket sportit, kusaj që në vën epitete, jo po ligjore, jo po se lejon, ndërkoj që shteti shqiptar e ka këtë sport të regull, dhe e ka të miratur me statut, se që jemi federat, që jemi federat, e jemi në të gjithë organizatën botërore, si kam më fi, Ariane, si kam më fi?
Kjo është i paradoks, unë kam 12-13 vjetë që luftoj, po, pra. Dhe këtë duhet a gjejnë ata që këthejnë po të njëhet bërgjigje. Me gjitha të... Unë... Kusha ta, më keni fol me Ramsi, tani Ramsi vendos gjira të mund, nuk ka njëri tjetër. Unë nuk kam vajtur deri tek Ramsi, dhe po të them... Po si fol e Ramsi, ti kujton se ta zgjidhë njëri tjetër të? Unë nuk kam vajtur deri tek Ramsi, unë kam gjetur një mbështetje dhe duhet ta falenderoj personalisht kryetarin e bashkisë Tiranë, zonë Erion Velia, ai ka qenë... Më sakt, një person që se ka, do më thënë se sportin mbështetet, federata nga ministria përkatëse. Bashkia është lokale, gjithsesi ai ka bërë një punë të jashtëzakonshme për sa i përket minimumit mirëkuptimit. Në rastet që njeriu duhet të jetë mirënjohës, si u ka ndihmuar Velia i? Velia na ka ndihmuar qoftë në pallatin e sportit, qoftë na ka lehtësuar në pallatin e sportit varet nga bashkia. Po patjetër. Po pse kishte po donte edhe mund të mos e jepte? Po ka një qerat të caktuar që ne i paguajmë, por ai gjen një mënyrë që të na sponsorizojë ose të japin ndihmën e tij në të gjithë mënyrat. Mos paguani qeran. Po da paguajmë, po ta paguajmë më poshtë, jo si të gjithë federatat që me buxhet. Po tjetër çka ka për Velia tjetër? Tjetër e ka mbështetur aktivitetin balkanik e ka mbështetur në masë mbi 70% të gjithë aktivitetit. Çfarë do të thon, financiarisht? Në të gjithë elementet e saj. Çfarë do të thon ka, që do të thon ka marrë përsipër deri në 70% fjetjen e ekipeve, akomodimin e të gjitha apo jo? Ka marrë përsipër stafin, pa? Se ato i kanë vetë ekipet pa? Dhe ka marrë përsipër. Çfarë do të thon stafin? Pra stafin e federatës, ne që jemi, të jemi të gjithë, do të thon, që të realizojmë këto, po kemi edhe gjithashtu dhe medalje, kupa, pra që janë nëse, të gjitha këto pjesë të eventit janë bëhet fjalë për foni, bëhet fjalë janë disa gjëra që mund t'i them. Në marrësh. Që ju kanë ndihmuar, që ju kanë ndihmuar Bashkia e Tiranës. Po e them që dua ta falenderoj. Jo shumë i bën, më bravo. Personalisht për këtë arsye, sepse po, po ai ka qenë i vetmi ose ndoshta ka qenë i vetmi që më ka hapur derën në këtë kuptim. Po. Pra minimumi më ka dëgjuar dhe ka thënë, si më thoni dhe ju, që keni një lartësi njerëzore dhe ajo që tha Stanislavi, edhe humane, po deri diku dhe profesionale, që vërtet më thjesht më thret, jam këtu si Arian, po në një ran, edhe për atë që bëj apo jo. Patjetër. Dhe tani unë nuk po kërkoj gjë. Pasioni, nuk, pra po, për te asaj që bën është pasioni dhe, që ti. Dhe tani shift çfarë thuat? Mos ti duhet të marrësh lejtë tek ministria përkatëse që do organizosh ngjarjen ballkanike se kështu thot ligji. Po kush e thot? Kush e thot? Ministria e Arsimit. Zyrtar ministrimi. Pse arsimit? Se vetë përgjithshëm, dhe i sporteve, sepse mbulon sportet. Më fal, fal. A ka një, po kjo Mirela Kumbaro çfarë çfarë? Jo, jo, është zonja e Viskushti. Po çse se Viskushti e mbulon po sportet. A sepse është arsimi dhe sportet. Po nuk mund të them tani për ministrin. Ministria është autoriteti më i lartë që nuk di, domethënë aty ka punojës janë për atë punë. Tani unë do merrem me këtë pjesë që do shkoj dhe do t'ju them, nëse unë do isha te Ministria e Arsimit dhe Sporteve, do merresha unë me federatat që duan mbështetje, do merresha unë me federatat që po zhvillohen. Dhe nuk do thoja që ky sport nuk lejohet se nuk e lejon Europa. Ky është hapur në gjithë botën, kush Europë? Në Francë që është zyrtarisht. Po kush e bën pra këtë? Nuk e bën nga ignoranca, mos e bën dorse duan një lek. Ma të gjë nuk mund të flas. Apo tani, të gjitha mënyrat që mund të jenë, të gjitha këto lloje mënyrash, po themi, këto nuk e ne duhet të jemi bashkëpunim. Unë dua të jem ta kem partner Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve dhe zyrtarët e saj. Unë dua të kem këta. Le ti flas, le të mos flasim me një gjuhë kështu. Le ta thjeshtojmë bisedën. Po. Tani ti më the në të gjithë këtë historitë, te Ramsi s'ka arritur se Ramsi ka ka gjithë gjëra të tjera dhe nuk do merret me këtë punë. Jo, nuk kam vaj. Ta them tani, të them me sinqeritet të gjë. Po se ti duke qenë se punon në gard i mbase njëve dhe njerëz që po nuk kam vajtur se mendoj që ta zgjidh dhe shpresoj që do vi kuaj që do ta zgjidh. Ja këtë që edhe se ke 12 vjet që po mundohet. Të jap fjalën që do ta zgjidh. Dhe dua që ky sport i vendoset emri dhe do po të them se ka emër, e ka emrin. Jo, e ka emrin, po ti vendos emrin që të ngelin histori, që ky të transmetohet dhe trashëgohet mbreza, siç e ka bër miku im që kam këtu dhe unë dua ta falenderoj për zemërsisht për mbështetjen që më ka dhënë. Pra që kemi qenë vërtet partner në bashkëpunim. Po këta bullgarët, grekët, ku diun, serbët kanë këtë probleme më vonë? Jo, absolutisht. Ato mbështeten me buxhet shteti ose me projekte për sportet olimpike. Tani unë bëj projektin dhe ai thotë se ke bërë në rregull. Dakor, unë nuk jam shumë nuk po themi tani, dakor, hajde ta rregullojmë. Nuk jam shumë zyrtar te kjo pjesë, po dhe po e bëra unë. Prap, kjo është e njëjta gjë. Dhe unë çfarë duhet bëj? Do vazhdoj me të njëjtën i bëj prap vitin tjetër po e njëjta gjë. Po kjo gjë duhet marrë fund. Dhe ky sport duhet vazhdoj përpara të lulzojë, domethënë të eci si sport si. Ora, dëgjoj Arianin. Ti gjithsesi nuk e di për çfarë arsye vëlla. Kem e vetë Erion Velin, i cili duan s'duan ca njerëz, duam s'duam ne, është duam s'duam ne numri 2, pra është normalisht një familje pasardhësi e Tiranës. Pra ti nuk e ke të vogël mbështetjen. Ç'të duhet Ministria e Arsimit? Po sepse Ministria e Arsimit është organi kompetent që të jep buxhetin fash, bazë, që unë të organizoj kampionatin ballkanik, ti ke një buxhet që të planifikosh, ai thotë. Po është me e ka detyrim ta japi? Po patjetër që kanë me detyrim. Unë kam emrin Federatë Shqiptare paguaj taksa, kam paguar 2 milionë gjysmë taksa tani. Dakor, po Ministria e Arsimit, kjo e vis kushi. E visi që se merret e vizi direkt. Po. Sa është
Ajo është titullarja. I ka pritur në takim. Më fal, i jep të gjithë federatave, i jep para kur bëhet kampionati? Se kjo është pyetja. E kam me detyrim? Mendoj se ju jep më të shumtave dhe mund të jenë pak, por un kam aktivitete ndryshime të tjera. Un kam zhvilluar shumë aktivitete, 50 kampionate. Kam 12 vjet që organizoj të gjitha këto, pra i vetmi partner ka qenë Bashkia e Tiranës dhe kryetari i bashkisë aktual. Që nuk është pak. Se është pak, po tani kjo është. Po ti i ke thënë këtë Erionit, e ke takuar vetë? Un patjetër që e kam takuar. Po i ke thënë Erion, si do të ndihmosh emisionin arsimit, pastaj ai me telefon ndihmon. Po nuk jam marrë kjo pjesë sepse kjo është një pjesë që duhet të jetë shumë e thjeshtë. Kjo është një gjë që un duhet ta kem kontaktin. Patjetër që dhe me këtë gjë do merrem, po. Po vetëm kështu zgjidhen gjërat në Shqipëri më pur. Po, më vjen keq sepse ne duhet të jemi profesionistë dhe të shkojmë përpara dhe këtë gjë ta lëm. Un nuk e dua këtë për veten, se nuk e di se sa ju më njihni shumë mirë. Po, pra. Patjetër dhe un dua që kjo gjë të vendosi tamam atë që e meriton si sport dhe të jetë i shërbej komunitetit dhe të rinjve. Ashtu siç janë vlerat sportive europiane dhe të gjithë botës që shapo. Onet kof. Faleminderit Rizaj. Do ta promovojmë këtë që nuk e di kishit probleme. Do ta promovojmë këtë që do vim ta bëjmë debat. Nuk po ju a them këtë personalisht. Ministra më ka pritur me mirësinë më të madhe. E visi. Po, dhe mbrapa direkt u ndrua gjithë skema dhe skenar, nuk je federat, je shoqat, teorira që më ktheshin letra zyrtare kur bëj kërkesë dhe në këtë aktivitet. Ne nuk të ndihmojmë dot për kampionatin ballkanik i nderuar zoti Rizaj, sepse ti s'more lidhje ne që ta organizosh. Po si do ta bëj unë këtë dhe unë e kam në dorë Federatën Botërore dhe Ballkanike që ta sjell. Ose këta na duan e fort Shqipërinë, siç edhe zotria foli, ose kemi treguar në organizimet e mëparshme që jemi serioz, ose kjo gjë nuk ndodh, domethënë se unë organizojmë një me këtë Evisin, ta bëjmë një debat studio. Po patjetër, me shumë drejtësi. Patjetër, skam, unë jam tek. Sa më duket gocë mirë mua, nuk është. Po them, unë kam për veten time që kam takuar drejt për drejt, më kanë lënë përshtypje shumë pozitive. Po pra, zgjuaj mirë, zgjuaj mirë. Nuk e njihja, po thonë kam takuar në një emision. Edhe po, më ka përshtypje, është kjo gjë nuk duhet të jetë sepse je zëm një sport, po janë shumë sporte që në moment që un flas për sportin. Po ti thua si Delia e ti më vllat, të lutem asgjë të ngërsh me ministrin e arsimit. Ti si mendon ta zgjidh apo jo? Un besoj se po, po nuk kam dashur ti që të shkoj tek kjo. Nuk do të futesh atje. Un jam një person që dua të luftoj profesionalisht me gjërat. Pra që ti them kush është specialisti i sportit drejtori. Ti kryetari i federatës që në Shqipëri do të kesh 2-3 njerëz nga mbrapa që marrin vesh ato letrat më burr. I kam letrat, nuk kesh ky problem. Po pse thon këta si bën mirë projektet pra? Projekta, kjo është thjesht një justifikim, kjo është problemi tani. Se kuptuar arsyen se pse. Po unë mund ta kuptoj arsyen. Po do ta thuash? Apo jo, se jo, po ta thuash mund të bëhet më keq. Jo, unë ju a kam thënë arsyet, ju a kam thënë dhe në sy. Jo, mua këtu në emision ti ja thuash njerëzve. Jo, unë të them arsyen që pse nuk e bëjnë këta mbështetjen. Mbështetjen nuk e bëjnë se ndoshta mendojnë që ky sport i ri, ndoshta mund të jetë, nuk e di, mund të ketë dhe interes, nuk mund të paracaktoj nga personazhe tjerë të sportit dhe ky duke qenë një sport në rritje. Që të rinjtë duan, po? Dhe i ndihmon, i disiplinon, po pra. I kurajon. Do shta mendojnë që mund të lej, dhe kjo për mendimin tim është absurde, mund të lej sport të tiranie, se cili sport ka të vetë. Po kush i lufton për shumë federatë e boksit? Po sesh tani ato janë të gjitha struktura që dikush mund të ketë qenë siç mund të jem unë sot dhe kush është federata rivale jotja pra, e më mas. Po nuk ka rival si federatë. Po them rival do të thonë xheloz. Që pse këta dhe jo ne? Po unë nuk marr fonde fare, çfarë rivaliteti, çfarë duhet të kesh me mua xhelozi? Ne thjesht jemi një sport që jemi hapur në gjithë botën, domethënë është sport që jo, pra jo, për xhelozi, jo për fonde, jo. Po pse të bien këta më shumë në sy se është protagonizëm kjo punë. Po unë nuk e kuptoj. Po dhe nga, domethënë kam qenë një vit më parë vajta bërë një takim me zotin Yll, Fidel Ylli. Dhe më tha mua si ka mundësi që federata jote tha nuk është antare e Komitetit Olimpik. Po pse s'është? Po sepse ishte kjo pra që po themi që nuk do votohet se pra ti nuk të njohin ata zyrtarisë federatës. Jo, un jam njohur më njëherë disa po zoti Ylli ka ardhur dhe më ka thirrur vet personalisht. Ora zyrtarisë e njohun apo jo? Po, nga Komiteti Olimpik, është antarën Komiteti Olimpik që jam dhe antari Komiteti Olimpik. Apo do marrë Fidelin në studio atëherë? Se Fideli e kam Fideli intervjuer. Ka qenë prapë, edhe Fideli ka bërë të gjithë përpjekjet. Megjithatë, të them vetëm një gjë, un besoj, edhe faleminderit që e shtruat pak më gjerë dhe më gjatë, ju jam shumë i njohës. Jo, asgjë mos i njohës. Un mendoj dhe pretendoj që kjo gjë do të zgjidhet. Dhe nëse un apo ne komuniteti më mas, apo detyrimet që kemi mund të jenë disa gjëra që ndoshta do duhen disi më ndryshe, prapë do t'i ndryshojmë që kjo gjë të shkojë aty dhe mos të ngelet nga gjërat vogla apo po themi nga këto që keq kuptohen ose nuk. Un dua t'i kem partner të gjithë këto që janë struktura mbështetëse, sepse ne po pretendojmë, këto po ju a them juve dhe është një lajm i madh, që të sjellim bashkë dhe me zotin Netkov, duke qenë dhe antar i kryesisë Federatës Botërore, që të sjellim kampionatin botëror në Shqipëri, po do të thotë që të rinë 7 ditë. Bëhet kjo apo është e vështirë? Mund të arrini? Mendoj që kemi marrë një garanci nga Bashkia e Tiranës, por do doja shumë që të kisha mirëkuptimin dhe Ministrinë e Arsimit dhe Sportit që të mos thonë një të njëjtën gjë, që pse nuk na morë le një vit për më parë, kur unë nuk kam një buxhet caktuar dhe të gjitha taksat i paguaj nga xhepi.
Fita. Kjo është. E kam të gjithë të gjë, do më thënë, në sensin e progresit, e zhvillimit të këti sportit dhe në asë një gjithë. Netgov, Stanislav, si kryetari Federatës Ballkanike të MMAS, ti vetë si ke marrë dhënjet me ministrin që nga cila varen në Bullgari, nga cila ministri varen, nga ministri e sporteve? Shkurtimisht fare se s'kemi më kohë, Netgov. Shkurt fare. As të rëzbirëm emocionon së ta në Arjan. Unë e kuptoj emocionet e Arjanit, sepse unë jam dëshmitar, sa shumë përpjekje të më dha, a i ka bërë këtu gjatë viteve të fundit, që të zhvilloj dhe të popularizoj sportin e MMAS në Shqipërin, mirë po pa mbështetjen nga anë e qeveris, nga anë e politikanëve në vend, është shumë vështirë që të rinë nivelin butëror. Jemi dhe akord në këto, po më duhet eksperienca jo të Bulgari. Si që kimojnë federatë, në mezhoron të federatë, gjithë federatët që janë pjesë të Federatës Nërkumtare, se do stigne li do të vaj visoko nivo, e kanë arritur atë nivel të lartë, sepse janë bështetur, edhe janë të financuar nga qeverit e tyre përkatëse. Ne jemi priznati od bogërskëtë përvitështu, ne jemi të njohur nga qeveria Bulgare, kemi marë një licencë nga Ministrija Rinis dhe të sportit në Bulgari, pa tjetër me të gjithë të drejtët që ne kemi fituar, kemi marë edhe detyrime që ne duhet i respektojmë këto detyrime. Përveç kësaj, MMA-ja studiohet edhe në Akademinë e Sportit në Bulgari. Tam zëvërshvët trenjori, atje përfundojnë edhe trenjer, që diplomat e tyre njihin në tërë botën, edhe ata mund të praktikojnë kudo në tërë botën si trenjer. Por gjithë njerës një thonë, që shkë MMA-ja? Isa njerës ka që nuk ka një dendla. Një video e vogër zgutua që shkë një sport, dhe gjeni video të bugur atje disa sekonda, po. Ne ishim mikpritës në Bulgari të kampionateve butërore. Da? Edhe përgjitë këto kampionate, ne kemi marë mbështetjen nga qeveria Bulgaris. Për këtë qëkar, qëka ku bëjë thirje qeveris këtu edhe politikanëve këtu, të mbështesin vë premterin e Federatës së MMAS të Shqipëris, sepse kjo federatë, përveç vë premterisë së saj sportive, ka edhe një rol të matë social, sepse ne dim në gëdi shumë të më bëllkanik të rinjt janë më ndoshtë janë edhe më agresiv në disa momente, edhe këtu është edhe roli i federatës të sporteve luftarakje, ti motivojnë këta të rinjt që janë më agresiv, ti fus në palestrën, dhe tu japë stjunime dhe ëndra që të rinjt ti ndjekin këto ëndra, dhe gjdo gjë duke të ndihmohi dhe të financohit nga qeveria. Në të kovit politikani për parë, e gjithë për parë, brillante. Rënderit në të kovit, Stanislav. Falenderit, falenderit shumë. Arjan, do shkime një prapë ne. A, më habet të në të bugur shumë me këta. Kemi punë me e diskushin, plak. Së të në bushin bëndje. Teo, i e i për parë. Falenderit shumë që me erdhe. Falenderit ty. Dhe të presë për klipin e radhës. Ma ne mërëve të një javë para. Unë të falenderoj shumë dhe përkëthyse brillante, si rranë dhe erë ndodhë në këtë studio, një përkëthim simultaj një vereve të larta. Eshtë nga Bulgaria, zonja. Êshtë Bulgare? Edhe kam... Edhe jeton në Shqipëri? Po, edhe kam suar gjuhën. Po, sa vite keni, zonjë, që jeton në Shqipëri? 4 vjetë. 4 vjetë? Por kemi degën e balkanistikës në Universitetin e Sofjes. A, qatë perle. Asla, nuk ma mori mëndje, pra. E, fantastike. Dhe ta zi masë najvajnë që e këtë ja. Si e ka jemi zonjë? Maria Paeva. Maria? Maria Paeva. Paeva. Po. Maria Paeva. E, një biga për Maria Paeva në përkëthysën bulgare me një shqipet paparë. Biga. Fëndirin, bashkë të gojmë të prende në arshme. Kujdes, ruani veglionë.